Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Repolitix në këtë të mërkurë në mbrëmje, ku në vëmendjen e opinionit publik se radhe do tjetë pikërisht situata në Ukrainë. Do të flasim për atë çfarë po ndodhë në Ukrainë sot, dita e 28 e krizës në Ukrainë, e luftës në Ukrainë. Ndërkohë nuk ka një sinjal se mund të ketë një paqe në këtë vend. Nga ana tjetër, duke se zhvillimet janë mjaft intensive, pak minuta më parë Moska ka deklaruar se kontrolon tashmë portin e Mariupolit, ndërsa ka sankcionet vendosura për 398 antarë të Kongresit Amerikan. Nga ana tjetër, Joe Biden e ka akuzuar pikërisht për genocid atë çfarë po ndodh në Ukrainë, veprimin dhe agresionin rus, por duket se perëndimi, pjesa tjetër e perëndimit nuk është në të njëjtën gjuhë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot presidenti Macron është treguar mjaft i kujdesshëm duke mos e përdorur fjalën genocid. Nga ana tjetër, Zelenski ka refuzuar vizitën e presidentit gjerman në Kiev, ndërsa ka qenë i gatshëm të pres kancelarin, por kjo gjë nuk është pritur mirë nga Gjermania. Çfarë po ndodh, ndërsa Putin ka bërë të qartë se duket se lufta mund të ketë qenë deri diku, më pas ne do të kemi mundësi ta analizojmë edhe një pretekst për atë që shefi i Kremlinit kërkon në të vërtetë. Ai kërkon një rend të ri botror ku Bashkimi Sovjetik apo Rusia aktuale do të kishin një rol kryesor, pra në krahun tjetër përballë perëndimit. Pikërisht për këto tema ne do të diskutojmë sonte, pa humbur kohë do ta nisim me kronikën e ditës së sotme. Është dita e 49 pra e këtij konflikti e agresionit rus në Ukrainë, dhe më pas më njëherë me prezantimin e të ftuarve. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Pas 49 ditësh luftë në Ukrainë, ende nuk ka dritë në fund të tunelit për të arritur një marrëveshje armë pushimi. Kievi zyrtar ka deklaruar se Rusia ka urdhëruar shkatërimin e çdo prove që vërteton krimet e trupave të saj në Ukrainë, ku vetëm në Mariupol janë 13 krematoriume të lëvizshme që djegin trupat e të vrarve. Ndërsa presidenti Ukrainas Volodymyr Zelenski ka kërkuar shkëmbim të burgosurish me Medvedchuk, oligarkun rus dhe mikun e Putin, i arrestuar dje në Ukrainë, Putin ka rishpërur gatishmërin për të marrë nën kontroll Donbasin dhe që sanksionet e vendosura nga perëndimi nuk do të ndalojnë planet për zhvillimin e Arktikut, ku sipas tij jetojnë shumë shtetas rus. Rusia përmes ambasadorit të saj në Washington i ka kërkuar Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të ndalojnë dezinformimin se po synohet përdorimi i armëve kimike në Ukrainë. Ministria ruse e Mbrojtjes ka konfirmuar se në Mariupol janë arrestuar 1029 ushtar ukrainas dhe 162 zyrtar, por zëdhënësi i Ministrisë Ukrainase së të Mbrojtjes nuk e kanë konfirmuar një lajm të tillë. Sipas kësaj ministrie që nga nisja e luftës rezultoi 19800 ushtar rus të vrarë, janë shkatruar 158 aeroplan, 143 helikopter, 739 automjete me armatime si dhe mjete të tjera ushtarake. Deklaratave të presidentit Joe Biden se Rusia po kryen gjenocid në Ukrainë, homologu i tij francez Emmanuel Macron i është përgjigjur duke thënë se duhet të bëj kujdes me fjalët. Po ashtu edhe Kina, përmes zëdhënësit të ministrit të jashtëm, ka theksuar lidhur me këtë deklaratë të Biden se duhet të shmangen tensionet e mëtejshme dhe duhet të punojnë të gjithë për një zgjidhje diplomatike e të mos përkeqësojnë më tej skenarët. Presidenti i Konferencës së Kishave Europiane i ka dërguar një letër dy liderëve, Putin dhe Zelenski, që të vendosin një armpushim nga mesnata 17 prillit deri në mesnatën e 24 prillit, që përkon edhe me javën e Pashkëve Ortodokse. Kjo ishte një kronik përmbledhëse e ditës së sotme, dita e 49 e luftimeve, ndërkohë siç thash lajmet e fundit flasin për atë që Moska e konsideron kontroll tashmë të portit të Mariupolit. Do të shohim edhe se si ka ndryshuar ky port nga dita e parë deri në ditën e 49, ndërsa ka vendosur sanksione për 398 antarë të Kongresit Amerikan në një luftë tashmë diplomatike mes dy shteteve. Nis pa humbur kohë me prezantimin e të ftuarve, së pari me zotin Arben Çukom, ish deputet, mirëmbrëmje, mirëserde zotin Çukom. Gjithashtu kam të ftuar zotin Azgan Haklaj, ish deputet gjithashtu, mirëmbrëmje, mirëserde zotin Haklaj. Plator Nesturi, mirëmbrëmje, mirëserde, krajsi plator që kam në studio, si dhe zoti Ervin Mici, mirëmbrëmje, mirëserde zoti Mici. Siç e thash, me lajmin e fundit do ta nisim me ndihmën e gjithë, shojmë pak edhe se si ka ndryshuar Mariupoli, meqense rusët deklarojnë se kanë marrë kontrollin e tyre, dhe do ta nisja me zotin Çuko, ç'do të thotë marrja e këtij porti nëse është e vërtetë. Këto janë 4 momente nga dita e 2 mars, 17 mars dhe 12 prill sot, pra ku në një farë mënyre rusët pretendojnë se kanë kontrollin e plotë të qytetit.
sa i rëndësishëm është për Putin në Mariupoli? Fillimisht do të themi që këta rusët agresorët më në fund pas 40 kusur ditësh arritën të pushtonin një qytet Ukrainas. Cili është? Mariupoli. Është qyteti parë, po thoni? Po, sipas tyre. Rëndësia strategjike, qytet strategjik se fshatra kanë pushtuar, janë tërhequr, kanë bërë krime, kanë vrarë civil. Për Putinin dhe për agresionin nga ana strategjike, ushtarake, po flas, ky është shumë i rëndësishëm sepse krijon lidhjen midis Krimes dhe këtyre krahinave në thonjza autonome, republikave Donetskut dhe Luhanskit. Pra, ka rëndësi strategjike marrja me Mariupolit për të bërë lidhjen toksore midis Krimes dhe Republikë të Donbasit, të cilin ata pretendojnë që Mariupol është pjesë e Republikës Autonome të Pavarur, ku dhe unë, të Donbasit. Mendojnë i vetë, Mariupol ka lidhje edhe nga ana gjusore me Rusin, fjala Mariupol? Jo. Kherson ka fjalë, ka lidhje edhe nga ana gjusore. Në fakt, do të flasë një gjuhën ruse, unë mund të japë një... Gjithsesi është analiza juaj, po. Pra, për Rusin, kjo marrja e Mariupolit i shpëton në një farë mënyre fytyrën Putinit. Pas 40 e ca kusur ditve, a i arriti të pushtoj një qytet. Nuk e ka pushtuar akoma Mariupolit. Po, Mariupolit prindet si tje brenda 24 orës. Si pas ti. Si pas ti. Vetëm porti ka rënë. Ka rënë porti. Si pas ti. Dhe kjo... Kjo bie është në një diametraliste kundër me planin e parë të ati që pretendon dhe që për 2 deri në 5 ditë Ukrainën e ka të pushtuar. E qartë, ndërkohë pikërisht për ta sqaruar zoti Mizi, rusët pretendojnë që kanë qytetin Mariupol në duar, ndërkohë janë vetëm 2000 ushtarë Ukrainës të cilë rezistojnë në një të vendosur në një tunel. Është një zonë me shumë tunele, është zona ishë, po thejë, zona e industriale e Mariupolit. Po. Qështja, që Mariupolit do bjerë, është sigur, të dijesh jo sot, të dijesh dhe para një javë. Po. Përse që kam 20 ditë pa furizime. Po. Një pjesë ushtarve janë dorëzuar, pikërisht nga mungesa. S'kan municion, s'luftojnë. S'kan municion, s'kan ushim, dhe qështja ushimit, janë të rrethuar. Por, qëllimi strategjik i Ukrainës në rast në Mariupolit është të vonoj trupat ruse, pra në qytetin Mariupolit janë rrëth 7-8-8 trupa ruse që kanë rrëthuar Mariupolit dhe bombardojnë ditë natë. Dhe një nga qëllimet kryesore që e ngut dhe ushtrin ruse për ta marë Mariupolit dhe qëndres në Ukrainës ka qëtë fort, duke ditë që dhe hum Mariupolit, është që të vonoj trupat ruse që të avancojnë në drejt Veriut për të bashkuar me pjesën tjetër trupave që përvim për të, po them, për sulmin e madh frontal që pritet të jetë javën tjetër. Që çfarë synon ky sulm, se do flasim pak më gjerë, ndoshta me hartat e me hartën e tjera, po mbetemi tek Mariupol. Është pikë strategjike gjithsesi? Është pikë strategjike për qëllimet që tha kolegu përpara, por edhe në momentin e betejës sot, qëllimi strategjik është dhe kohor, pra lirimi i forcave ushtarake për të bashkuar me pjesën tjetër për sulmin frontal që do ndodh gjatë javës tjetër, që pritet ndodh javën tjetër. Pra, Mariupoli pritet bjerë për rreth 24 orë të ardhshme. Punorësh, pavarësisht se rusët deklarojnë që sot që kanë nën kontroll. Ka të bëjë një element tjetër. Po ta shikoni, do më thënë është qyteti më i rëndësishëm në zonën e detit Azov. Dhe marrja e portit i lehtëson dhe furnizimet të trupave ruse përsa i përket në përmjet ti porti. Dhe nga ana tjetër, dëshira Putini që ta shëndroj detin Azov si një liqen gatit mbyllur, që ta këtë dominancën totale. Kështë që kjo është një element i cili në pjesën e strategjisë sa më shumë që është vonohet, pa dyshim që hapë probleme ushtrisë ruse për kryimin e fronteve të reja. Sëpse pre andej me ndohet që mund vinde furnizime të tjera për ushtrinë ruse për të synuar ato që e në fronte të reja. Fronte të reja. Nërko, për këta arsye është qytet strategjik, marja, dhe fakti që u vonua ka i shumë do të tregon dobësinë e ushtrisë ruse në një farë mënyrë, apo jo?
Apo dhe rezistencën? Dhe rezistencën. Këtë duhet, kjo spari duhet vendosin pikërisht rezistencë. Do më nuk mund t'ja mohosh faktin e një ushtrie cila realisht është superfuqi në aspektin ushtarak, por që këtu qëndresa e trupave ukrainese është për t'u admiruar dhe që e ka vënuar jashtëzakonisht, ka prishur gjitha planet e mundshme të gjithë strategëve të ndryshëm që kanë qenë, të ushtrisë ruse dhe kjo realisht krijon është ka dhe një efekt tjetër. Efektin, sepse realisht edhe në këtë përballjen qoftë mediatike, deklarative, diplomatike, sepse ka të bëj gjithçka që ndodh në front, ndikon edhe në tryezat e tjera, sidomos ato diplomatike, për mënyrën se deri ku mund të shkojnë dhe çfarë mund kërkohet, edhe ke kushtet e armpushimit nëse pas nesër. Po. Okej, ndërkohë me zotin Haglaj, por do ta nga regjia ta hapnim pak hartën në mënyrë që ta kemi më të qartë se çfarë zone strategjike përbën ky port, pra porti i Mariupolit, që sipas rusëve është nën kontrollin e tyre. Po, Haglaj? Po, siç thash edhe në misionin e kaluar. Po. Unë më duket para 2 apo 3 javësh, po, kemi qenë dhe thash që do të po tërhiqen nga Kievi. Po. Dhe gjithë sulmin do ta drejtojnë tek Mariupoli, pra në lindje, për të marrë dy zonat cilat janë të shquara për pasurinë e Qemërgurit dhe të Çelikut. Po. E në fakt, pas 48 ditësh, arriti të futin në Mariupol, pas përfërcimeve të shumta që ka bërë, dhe pas vendosjes aty të komandantit të përgjithshëm të sulmit në Mariupol, edhe të zonës lindore të kasapit të Alepës, po. Aleksandr Dvornikov. Pra është njeriu që u angazhua në seri, prandaj ka marrë dhe nofken kasap i Alepjes. Ai është emëruar të ditë të fundit si komandant i zonës. Okej, ja ku është Mariupoli, këtu e kemi më të qartë pra. Dhe ju thatë bën lidhjen mes Donbasit dhe Krimes në një mënyrë? Po. Një mënyrë jo, po në atë mënyrë, ai do të thënë krejt qëllimi i Putinit është që në tavolinën e bisedimeve të zgjedh modelin e Koreas, do të thënë, ta ndaj pjesën lindore me pjesën perëndimore dhe të vendosë zonën tampon ndaj NATO-s. Sot kemi edhe zhvillim tri që zëdhën si Ministrisë Jashtme dhe Ministrisë Mbrojtjes së Rusisë, ka deklaruar se do bombardojë edhe makinerinë ushtarake të NATO-s dhe të Amerikës që përtojnë armatimet në zonën e Ukrajinës. Pra do të thotë që Putini kërkon përsëri, do të thënë ta rritë dendësinë e presionit, sepse sipas informacioneve që kam dhe unë, do të thënë që farshojmë dhe në teren, Putin do të shkojnë në datën 9 maj, që është fitoria mbi fashizmin. Që është fitoria mbi fashizmin, sepse filozofia e sulmit të Putinit, ku do të shkojnë 9 maj? Ishte të nazifikimi Ukrajinës, në fakt ai po sillet si nazist, sepse nëse shohim në terrenin e luftës, ai ka makina krematoriume që po djeg kufomat për të mos pasur një bilanc. Po 9 maj çfarë synon të marr? Kievin apo qytetet apo këtë pjesën lindore? Unë thash edhe në emisionin e kaluar theksoj edhe sot e ka të pamundur ta marr Kievin. Biles, do të thënë tani është një alarm për NATO-n, për perëndimin, për të mbështetur Ukrainën, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-ja ka zgjedhur këtë formulë, domethënë të qendresës së Ukrainës aty dhe të mbështetjes të Ukrainës dhe të mos përfshihjes NATO-s direkt në luftë me Putinin. Unë mendoj që ende ka mundësi për të qëndruar Ukraina, edhe mendoj që edhe në lindje do të qëndrojë dhe nuk ka ende shanse, domethënë për të sepse qendresa ka qenë mjaft e madhe, pavarësisht të pamjeve të përgjakshme, të luftës të ashpër, domethënë të pamjet që kemi parë në Ukrainë, që kemi parë në Srebrenicë, që kemi parë në jo, vetëm nga kjo hartë kuptojmë se pastaj do doja ta analizojmë dhe me të suaj. Në Grozni. Që lufta bëhet vetëm në këtë pjesë. Kjo pjesë atjetër duket sikur është paqe totale. Kemi një ndryshim të qëllimeve strategjike. A, se këto ta analizojmë. Pse po, ta mbaroj. Ushtria e Putinit, është ushtri mercenar dhe doli që ishte një ushtri, domethënë më shumë doli edhe propaganda e Federatës Ruse për fuqinë ekonomike, për fuqinë ushtrisë, doli si ishte një propagandë boshe. Por, duke patur parasysh faktin që
në censusin e fundit të 2010-s, rreth 25% të popullsisë janë muslimane. Po. Putin ka angazhuar një numër shumë të madh muslimanësh për t'i zhvendosur dhe nga Rusia për t'i përdorur dhe mish për top në betejën me Ukrainën. Pra, janë ushtarë mercenarë muslimanë të Rusisë, të cilët janë mobilizuar nga Federata Ruse për t'i përdorur dhe si spastrim në nga Mbetim te ky moment, Mici, cila është strategjia pse ka ndryshuar dhe nga sulmi ndaj Kievit, besoj këtu kemi qenë me zotin Çuko që analizoi Kievi rrethuar tani. Blitzkriegu nuk funksionoi, pra që ajo kolona 60 sa kilometra kushtu ka jo? 60 kilometra utoroq me Ajo utoroq kryesisht në Bielorusi dhe në Nuk ekziston më sot, sot që flas. Një pjesë asaj autokolonës shkatruar, një pjesa tjetër e mbetur nëpërmjet të hekurudhës është postuar në lindje, në veri dhe në lindje, në zonën e Kharkivit dhe në zonën e Luhanskut, ku po ndërtohet fronti i ri për luftën që për betejën e frontale që pritet të ndodhë javën që vjen, pikërisht për arsyen e 9 majit. Putini kërkon të shesë shoqërisë tij një arritje në Ukrainë. Një fitore, po. Një fitore që cila është kjo fitore? Cili është synimi që të kapi këtë pjesën lindore të Ukrainës? Strategjia e Putinit ka ndryshuar shumë nga fillimi i luftës. Po. Tashmë dhe kjo lidhet pak dhe me le të themi me genocidin që thot Biden apo me spastrimin në një farë mënyrë dhe spastrimin etnik që po ndodh. Po çojmë dhe atrocitetet apo dhuna e jashtëzakonshme që po bëjnë trupat ruse nuk është aq e pakoordinuar. Pse? Lidhet dhe me transferimin e shumë qytetarëve, sidomos nga zona Mariupolit në Siberi. Flitet që rreth 100.000 qytetarë ukrainas janë transferuar me pa dëshirën e tyre në Siberi. Sepse Putini edhe nëse do t'i marrë këto zona, do duhet që nesër ti zotërojë dhe ti qeverisë një farë mënyrë këto zona. Pra Mariupoli nuk ka më vlerë si një qytet, po themi me industri çelike, janë rënoja. Gjithë zona, po themi ku që është me të kuqe sot në hartë, është një zonë shkatruar sot nga lufta. Po? Nuk ka më vlerë nga ana ekonomike, nuk ka më vlerë nga ana. Nuk prodhon më asgjë për momentin. Por ka vlerë për si top. Por që si buffer zone, pra si zonë në ndërmjetme midis pjesës tjetër të Ukrainës dhe Rusisë, do duhet të ishte një zonë pa insurgency, pa kryengritje. Nëse aty do kishte Mariupol është një qytet me 500.000 banor, cilët nuk do pranon nëse qeverisheshin nga rusët. Do ishte shumë e vështirë, sidomos mbas krimeve që kanë ndodhur. Po ashtu në Kherson, po ashtu dhe qytetet tjera në rajonin e Donetskut dhe Luhanskut. Kharkivi po ashtu. Ky është një nga qëllimet e para dhe qëllimi tjetër është Lumi Dnipro, do, i cili ndan që kalon mespërmjet po. Ideja është e krijimit një linje nga Kharkivi deri në Kherson dhe idealisht deri në Odesa dhe bashkimi me një zonë të Moldavisë. Po. I cili do siguronte dhe furnizim me ujë të Krimes. Krimea ka një problem shumë madh geostrategjik që nuk ka ujë. Punë Sazanit ton. Dhe duke qenë po ka një popullsi relativisht madh. Jam i saktë. Është dhe siguria për e ujë të Krimes. Pra idealisht këto do ishin qëllimet e sotshme që ka Putini po pse hoqi dorë nga Kievi? Nuk arriti dot? Ka hequr akoma dorë. Ai nuk ka hequr dorë për momentin. Po me ushtrinë që ka, me potencialin ushtarak që ka. Kjo është ajo që mund të arrisë sot. Ky është objektivi i arritshëm sot. Ta shpjegoj pa zotit. Ky është i arritshëm sot. Më fal, edhe diçka tjetër. Sot lufta në Ukrainë, pavarësisht se si nisësh kthyer në farë mënyrë edhe në proxy war. Është një luftë që po zhvillohet me fuqive të mëdha në territorin e Ukrainës. Sot po transformohet drejt një lufte aty, që faktikisht shumë analistë ushtarak mendojnë që mund zgjasë edhe me muaj edhe me vite. Kjo luftë, që do ishte dramatike edhe për ne, se pasohet po i ndiem. Zoti Çuko, kemi qenë këtu kur kemi parë Kievin e rrethuar, e kemi diskutuar, së diskutuar, duket që këtu të paktën nga kjo hartë. Dhe ju kam thënë një fjalë, e kam përsëritur disa herë. Kjo varet nga vullneti i popullit dhe ushtrisë ukrainese për të luftuar. Dhe jemi në këtë situatë sot. Që ata u tërhoqën, sepse u dështoi plani fillestar, i ngritur mbi supozimet që ushtria ukrainese nuk do luftoj. Ukrainasit nuk do rezistoj. Kjo raposht. Dhe, po ta shikoni më vëmendje, me pushtimin e Mariupolit, i cili ishte si një gjemp, sepse ata hapësirën toksore e kanë marrë. Po. Ky ishte si gjemp. Me pushtimin e Mariupolit, kryohen ky kusht tashi.
Izium. Shikoni lumin, po, jepër krijohet ky kusht. Çfarë ndodh me këtë situatë? Rrëfimi i ushtrisë kryesore ukrainase këtu, e cila ka që 2014-ën që është fortifikuar në këtë zonë. Pra ju po thoni në këtë zonë ndodhet ushtria ukrainase? Në këtë zonë ndodhet ushtria kryesore ukrainase. Që rrethohet në këtë mënyrë. Në qoftë se kjo linjë këtu, po, do bjerë ushtria kryesore ukrainase rrethohet. Dhe krijohen dy fronte. Fronti i brendshëm, po, i cili do azisoj, do merret me azisimin e ushtrisë kryesore ukrainase këtu, po, dhe fronti i jashtëm, që do shkojnë në Odesa. I hiqet e gjithë mundësia e shtetit ukrainas për zotruar, për të ketë dalje në detën e zi. Po. Pra, po të imaginojmë që kjo pjesë këtu të blokohet, është e mbyllur, po. E mbyllur. E nxjerrë jashtë lojë ushtrinë ukrainase. Azisohen forcat kryesore ukrainase dhe rrezikohet direkt Kievi, ju thash. Në vëmendje. Sepse Kievi nga kufiri bielorus është 100 kilometër. Edhe në qovë se kjo pjesë mbyllet, këtej Putini e ka shëtitje. Dhe qëllimi kryesori ti i parë, parësor është heqja e qeverisë lishme Ukrajinëse, vendosje e një qeveria kukull, e cila do pranoj Krimen, Donbasin? Krimen, Donbasin dhe Luhansk. Kjo është. Kjo është. Okay. Unë nuk besoj që ai do të rrishet nga qëllimi kryesori ti. Nesturi, je dakord me këtë analizë? Po, pa tjetër, jam dakord, por thjesht për të ashtuar. Në idenë e pari ishte lufta rufe. Po. Dhe pikërisht për atë që mendoj që nuk do të kishte në një rezistencë kaq të madhe. Po. Me njerë planet ndryshuan. Dhe sidomos në problemet që pati, sidomos në çështjet e koordinimit ushtria ruse, u fokusua gjithçka në lindje, dhe madje shumë analistë ndryshëm e shikonin këtë lloj zgjatje si një lloj mënyre pra për të krijuar panik popullor dhe që shumë banor të largohen nga këto zona. Po. Dhe në këtë plan ishte edhe mundësia për krijimin e një lloj paqeje, pra themi, jo vetëm armpushim për paqe, por me një popullsi të larguar dhe ku kushti kryesor i Rusisë do të ishte zhvillimi i referendumeve për këto zona, po, dhe me një popullsi të larguar, është normale që elementi rus aty do të mbizotëronte dhe kjo mund të jepte një avantazh të cilën do ta luante fort si propagandë për ta shkëputur de facto. Kështu që edhe insistimi total që ka në pjesën lindore, ku janë pikërisht që janë edhe minoritetet ruse aty. Ja, kjo është gjithë ripi me gjyrozë, është pjesë... Është mënyra që edhe në letër, në rast se do të ketë paqe, sepse janë, është opcioni paqe, gjithsesi, çështja e mos koordinimit dhe funksionalitetit të ushtrisë ka ngritur alarmin edhe në Moskë. Kështu që në rastin më të keq sipas Rusisë, paktën do të kemi mundësinë që të kërkojmë paqe me kushtin e referendumeve. Dhe në një popullsi që është larguar, do të rriste shanset pikërisht për të arritur ato qëllimet e veta. Dhe një farë mënyre, edhe deklaratet e Putinit kanë qenë shumë të lezushme kohët e fundit, për kur thot që ne do të arrim atë që synojmë. Por, synimet kanë ndryshuar, nga ato synimet parësore, tani kanë synimet tjera. Dhe është pikërisht kjo krijimi kësaj, themi, konfiguracioni ku lindja të ketë një fash të tillë që të ketë një dominancë të Rusisë në këto. Kjo do të shërbente si një fashë tampon, si që ta Mici, për të mbrojtur nga... Shumë e vështirë që po? Rusia ta tresi edhe pjesë ndajet të Ukrajinës. Ka shumë vështirësi. Dhe prandaj do të luhet me pikërisht me anë të referendumeve për t'i dhënë një status zyrtar gjithçkaje dhe ku në vetvete do t'i jepte, do të
themi të paktën do ta justifikonte Putinin që arrita të paktën diçka. Putini e ka humbur qëllimin politik. Mariupol në fillim të luftës ka pas 500.000 banor. Sot ka 100.000 banor. Sa ka 500.000? 500.000 sot ka 100.000 banor. Pra 400.000 janë larguar. 400.000 janë larguar. Patur 500.000 banor ose janë vrarë. Ose janë vrarë. Dhe në luftën e vitit 2014, po, domethënë janë vrarë rreth 13.000. Që aty në këtë zonë. Po. Pas marrveshjes së Minskut pastaj, sepse zhvendosja e trupave ruse, drejtim lindjes është për shkak që ato dy zona janë separatistët, pavarësisht domethënë Republika e Shpallur apo ende forca është e Ukrainës aty. Dhe pjesën më të madhe të territorit e ka ushtria e Ukrainës. Pjesën më të madhe të territorit e ka ushtria e Ukrainës. Unë mendoj që pas shpartalimit pas shpartalimit që është bërë në zonën e Kievit, Rusia, ushtria ruse u grumbullua atë dhe tani po pret domethënë ta marrë këtë pjesë. Megjithatë edhe pjesë edhe NATO-ja, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë hedhur në veprim sot kryeministra e Finlandës ka kërkuar ndarësimin me urgjencë sepse ka pas neutrale. Po, është se strategjikisht, po themi pjesa e terrenit. Ke pjesa e terrenit ka një zhvillim shumë interesant. Ja ta mbaroj edhe më herë, po. Po, pra, te pjesa e terrenit ka një zhvillim shumë interesant. Është ajo që kemi thënë në fillim që Putin kërkon që nga kjo luftë të dalë me diçka. Domethënë, dhe trofeja e Putinit, nëse quhet trofe, është ndarja e Ukrainës dhe vendosja e zonës tampon dhe marrja pjesës lindore të Ukrainës, lidhje pastaj as që thamë që në fillim që të mos përsëritin fjalët me Krimin dhe kanë gjetur dhe trupat separatiste në Osetin për bashkimin me Rusinë dhe qëllimi final, domethënë i Putinit është kthimi i lavdis Romanov. Sepse dihet që domethënë diktatorët në pjesën fundore të jetës së tyre përpiqen të bëjnë diçka shumë të madhe për kombin e tyre për diçka. E diskutojmë qoftë është një diktator që ka vetëm mendjen e Ukrainën apo ka diçka më tepër. Tani presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës Joe Biden i ka vendosur e ka etiketuar kriminal lufte. Po, patjetër. Madje ka përsëritur 2-3 herë dhe un shpresoj e besoj, jam besim plot që Putini do të përballet me një Nuremberg, sepse në përfundim të gjithë kësaj historie. Në përfundim të gjithë kësaj historie Putini do të përballet me një Nuremberg. E theksoj edhe një herë, nëse ai tha që filozofia e luftës së tij ishte denazifikimi i Ukrainës, ai në fakt në metoda naziste, po vepron në Ukrainë sepse do të thënë ka makineri të mëdha, krematoriumesh që po bëjnë një gjë që kanë bërë gjermanët duke djeg trupat dhe për të nga ana strategjike ushtarake. Ai që po ndodh është një garë për të. Vetëm të jap informacion me që kemi për Mariupolin, ka folur zëvendës kryetari i bashkisë, i cili thotë është e vërtetë, thotë që rusët janë 40 ditë që kanë rrethuar, por është batalioni Azov që kontrollon një pjesë të qytetit dhe zonat industriale. Po pra vetëm portin kontrollon. Vetëm po. Ndërkohë kemi qendër, pra 100.000 persona kanë lënë qytetin në mënyrë të lirë, pra pa pengesa, ndërkohë 130.000 të tjerë ndodhen të bllokuar në qytet, sipas zyrtarit lokal, ë? Sipas zëvendës kryetarit të bashkisë. Po pra. Vetëm portin kanë marrë tani. Sot është një gar, është një gar e vërtet, shpejtësie për çuarjen e trupave në front. Cili është lajmi sot në terren? Po çojmë dy sulme që ka ndodhur, dy sulme në territorin rus. Po. Një sulm ka qenë depozita e karburantit dhe një sulm ka qenë dhënë një ur. Për një ure kurrullore. E gjitha kjo bëhet për të ngadalësuar transferimin e trupave nga Bielorusia, nga Ukrainës, patjetër. Nga Ukrainës në territorin rus. Patjetër, Ukraina nuk ka planuar që ka bërë këtë sulme, po është e qartë që kanë ardhur nga ato. Po. Dhe gara është kush do të çojë trupat më parë, sepse betejë që pritet në Izium, Sloviansk dhe Kramatorsk është një betejë e stilit luftës dytë botërore. Një betejë ballore, terreni është shumë i hapur. Rusia këtu ka avantazhin taktik që nuk e kishte në zonën e Kievit për shkak të luftës urbane, këtu nuk bëhet fjalë më për luftë urbane. Dhe gjëra me të kuqe tregojnë sulmen të fortë të rusë, avancimin e fortë. Avancimi, ju po thoni në këtë qytet dhe në këtë qytet do jetë Izium, Sloviansk, Kramatorsk. Këto tre qytete pritet një betejë shumë e madhe. Po. Rusët presin trupat nga veriu dhe nga jugu, prandaj dhe e kanë të rëndësishme të lirojnë trupat që kanë Mariupol sot. Dhe po ashtu po çojmë dhe sinjalet nga perëndimi për armatimet
dhe tipologjia armatimeve dhe lloja armatimeve që po dërgojnë, që po dërgojnë dhe presioni që bëhet, sepse jo çdo gjë del në media se çfarë po dërgohet realisht, ose kur del në media ndoshta ka ndodhur disa ditë para, sepse është avantazhi i luftës, që du, i sekretit luftës, dhe gara po bëhet kush do të çojë armatime të kësaj natyre për të ndihmuar Ukrainën që të ketë një shans para kësaj lufte. Lufta ka përqenë shumë favor të rusëve me artileri, është luftë artilerie me llogore. Këto tre qytete po thoni. Në këto tre qytete po. Është dhe këtu është pjesa më e rëndësishme e ushtrisë ukrainase, e përqendruar në këtë zonë. Është pjesa më e rëndësishme, është batalioni Azovit dhe jo vetëm. Po çfarë është një batalion më në gjithë ata hapësirë? Po flasim. Po se është si gjej një batalion. Mora shembullin e batalionit Azov, po në këtë zonë ushtria ukrainase ka 8 vite që qëndron në llogore. E njeh shumë mirë terrenin, ka avantazhin e njohjes terrenit dhe është mësuar tashmë me agresionin rus dhe me taktikat luftarake ruse. Ndërkohë që Rusia vjen me ushtar që vjen relativisht demoralizuar me batalionet të formuara rishtazi me mercenar. Jo, nuk janë mercenar në këtë rast. Janë si bëjmë kot qevin vetë se kemi bëjmë me një super fuqi. Mercenarët ata i përdorin për luftë psikologjike se realisht divizionet tankiste, divizionet e motorizuara janë në terren. Ata mercenarët i përdorin për tremur popullsinë. Realisht deri tani, gjerë lindje ka triumfuar betejë inteligjente e armëve inteligjente dronëve. Dronët kanë triumfuar ndaj makinerisë ushtarake. Është tjetër tipologji lufte, lufta urbane që ishte në Kiev, është tjetër tipologji lufte. Prandaj këtu kemi luftë tjetër, këtu kemi një luftë tani me makinerinë rënd. Tankesh, luftë artilerie, luftë llogore. Ka përcjellë një betejë jashtëzakonisht shumë. Hapësirat, fush, hapësirat ku sulmuesi me ku mund të përqendrojë fuqi tanke, kolonash tankiste. Hapësirat e kësaj zone do të pushtohen shumë shpejt dhe ata do të ndalojnë, do të ndërpriten para qendrave të banuara, qoftë edhe i fshat. Një kryqëzim rrugësh ata do të ndalojnë. Pse? Po do të ndalojnë sepse dhe vetë mbrojtja ukrainase është e konceptuar në mënyrë të tillë që kolonat e fuqishme tankiste e ruse ti ndërpresë në kryqëzime dhe në qendra të banuara. Aty të ndalë dhe të hapet. Një grusht godet fuqishëm, 5 gishta, se cili gisht e shumë i dobët se një grusht. Ju po thoni që do shkojnë në qendër dhe i banuara, pastaj do të arrethojnë, nuk do futen brenda. Ka dy rrugë, nga ana ushtarake, ka dy rrugë. Ose ta na shkaloj, ta arrethoj dhe të përparoj, e cila kërkon prefishin e forcave, jo ko, forca, ose ta rafshoj atë që në të banuar që ta pushtoj. Ky generali i ri që përmendi kolegu, është i stilit Talepos, i stilit Stalingradit 22, i stilit Berlinit 25, e rafshon pa e pushton. Toka djegur. Do të shikojmë, qa strategjie u sharakit, do ndjek, do t'i rrethoj këto qytetet, është Izjumi, Severodensk, Luhansk, Slovjansk, Kramatorsk, do t'i rrethoj, do t'i anashkaloj, që të shmang humbjet, ose do t'i rrafshoj, t'i pushtoj. Në varsi të forcave që do ketë dispozicion, do të kuptohet. Ka vetëm një pikë kritike, që ka të bëjë me terrenin dhe me periudhën ku jemi sot, që është një nga avantazhet që pritet. Periudha më e mirë për rusët, për sulmuesit. Jo, nuk është periudha më e mirë për shkak të, sepse ushtria ruse nuk del dot nga asfalti. Ka mbaruar periudha e asfaltit. Edhe njëherë më shpjegoj pak. Sot fillon. Tani fillon deri para. Ka mbaruar ajo? Jo, është në kulmin, ushtria ruse. Ushtria është mjaftueshme butë dhe nuk për mjetet e motorizuara, tanke, mjetet me zinxhir. Çfarë kohe duhet se qytetarët së dinë këtë detaj? Është një periudhë pranverë dhe një periudhë vjeshtë ku toka shkrin pas ngricave dhe i para dy javësh janë temperatura shumë të ulta dhe ushtria ruse ka shumë vështirë që të dalë në terren të hapur, pra dalë nga rrugët. Dhe kjo është një pikë e dobët që pritet të shfrytëzohet nga ushtria ruse. Të kthehemi edhe një herë. Shumë shkurt se do kalojnë publicitet. Po. Ta themi atë, ta theksojmë edhe një herë. Putini dëshiron që të shkojmë datën 9
Tavolinë bisedive, nëse arrijet paqja, me diçka do të thënë të kërkojnë ndarjen. Mirë po, kemi edhe deklaratën e presidentit Zelenski, kemi edhe deklaratën e presidentit Zelenski, që ka deklaruar që nuk do lëshojmë asnjë plëmë tokë të Ukrainës në shkëmbim të paqës. Okay. Dhe ka bërë thirrje për qendres. Publicitetin e rikthehemi më njëherë. Ukrainës do të qëndroj. Edhe për sa i përket pikërisht atyre që janë divergjencat e perëndimit, pakënaqësi e madhe e Kievit ndaj Francës, që nuk e quan genocid, Kanada është një tjetër shtet që i bashkohet SBA-s që quan genocid, por Franca, çuditërisht Macron, ndoshta edhe për shkak të zgjedhjeve presidenciale, nuk e quan genocid. Rikthehemi pas hapësirës publicitare. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për Drejt. Do të flasim tani në fakt edhe për aspektin diplomatik të asaj çfarë po ndodha. Ka një ndarje edhe brenda perëndimit në mënyrën se si po i qaset krizës në Ukrainë. Do të ndjekim një material në fakt të shkurtër, siç e thash, çështjen e genocidit e shohin ndryshe SBA, Kanadaja apo shtetet e tjera dhe ndryshe e shef Franca, një nga superfuqitë e tjera të perëndimit. Le ta ndjekim këtë kronikë shumë shkurtër dhe rikthehemi në studio. Presidenti Amerikan Joe Biden ka zhvilluar një bisedë telefonike me homologun Ukraina Zelenskin për ndihmën ushtarake që do i vihet në dispozicion Ukrainës. Lajmi u bë me dije nga shtëpia e Bardh. Ndërkohë, mbas deklaratave të shefit të shtëpisë së Bardh, ka reaguar Kremlini zyrtar që e cilësoi se të papranueshëm faktin që presidenti Amerikan Joe Biden akuzon Vladimir Putin për genocid. Por presidenti francez Emmanuel Macron shmangu përdorimin e fjalës genocid të përdorur nga presidenti amerikan Joe Biden në lidhje me sulmin rus në Ukrainë. Ajo që po ndodh është brutalitet i paprecedent, por në të njëjtën kohë unë shikoj fakte dhe dua të përpiqem sa më shumë që të jetë mundur që të vazhdojmë të jem në gjendje të ndaloj këtë luftë dhe të rindërtoj paqen. Kështu nuk jam i sigurt për përshkallëzimin e fjalëve, tha Macron për France 2. Kjo ishte një kronika, ndërkohë le të ndjekim edhe një tjetër material poshtë që flet për divergjencën kësaj radhe të vetë president Zelenski me presidentin e Gjermanisë, duke e shpallur non grata atë, madje ka refuzuar vizitën e tij në Kiev edhe pse presidenti gjerman kishte shprehur dëshirën të ishte bashkë me disa presidentë vendeve baltike, por ndërkohë i menjëherë ka qenë dhe irritimi i Berlinit zyrtar në lidhje me qasjen e Zelenskit. Ndjekim edhe këtë kronikë dhe rikthehemi. Presidenti Ukrainës ka pritur presidentin Polak, si dhe presidentin e vendeve baltike, atë të Lituanis, Letonis dhe Estonis, për i ka thënë jo vizitës së presidentit Gjerman në Kiev. Ndërkohë, joja e Zelenski për vizitën e presidentit Steinmeier ishte irrituese. Këto janë fjalet e kancelarit Gjerman Olaf Scholz, një ditë pas refuzimit të presidentit Ukrainës për të pritur një vizitë nga kreu shteti Gjerman. Presidenti Steinmeier u rizjell së fundmi në Bundestag me një shumicë të madhe dhe profesor Republikën Federale të Gjermanisë, tha më herë sot zëdhënës i qeverisë. Presidenti Ukrainës Zelenski kishte refuzuar një vizitë nga presidenti Gjerman Steinmeier, por ishte i hapur për një takim me Scholz, por kancelarja tha se ai nuk do të shkojë në Kiev për momentin. Nesturi, çfarë po ndodh tek perëndimi? Ka një problematik në raport me Ukrainën dhe apo duken për shkak të dëgjova dhe sot edhe Di Maio kishte thënë që boll më me sanksione ndaj Rusisë. Duket se ai uniteti i momenteve të para nuk është se po qëndron. Ai uniteti i momenteve të para realisht u vënë rrest, sepse deri atëherë mund të them që kishte një kakofoni të plot. Po. Në vendet të ndryshme të NATO-s, lidhur edhe me një klimë e cila kishte kohë që vijonte. Domthonë turistnia dhe presioni i Rusisë, qoftë me kërcënime për sulm, qoftë me politika ndryshme. Realisht, në një farë mënyre, kjo ka sjellë një situatë komplet e re. Ne mund të diskutojmë këtu për çfarë bëhet në Ukrainë, por gjithsesi, lufta zhvillohet atje, por luftë zhvillohet edhe shumë larg kësaj. Po. Dhe kjo luftë është më tepër në aspektet e zhvillimeve që duket se nuk do të jenë më njësoj si më përpara. Tani, ne po merrim me këto deklarata, të është genocid apo jo, dhe aspekti i qëndrimit Francës i presidentit Biden apo element tjerë. Mendoj që në vetë vete nuk është se kjo, të paktën, ky zhvillim qoftë dhe deklarata e Macronit, nuk është se duhet parë si një pozicionim ndryshe, por fakti tjetër që Macroni ende beson për të imponuar një lloj paqeje
paqe, sepse realisht lufta ndodh në zemër të Evropës dhe janë europianët ata që pësojnë më së shumë tjetër. Dhe aje ta janë më të interesuar se kushdo tjetër për të gjetur një zgjidhje dhe që kjo luft të ndërpritet. E Suri, të ndërpres, po besoj këtu këtë dëshirë dhe vetë të komentosh, kjo mund tjetë harta nesre e botës. Vëndet blu janë vëndet ku fatmirësisht jemi dhe ne tashmë në reshtuar Sirallë njëherë në kampin e Perëndimit. Më pas kemi zonat e kuqe që mund tjenë, ku përflasim për ato që mund tjetë rendi ri botëror, Rusia, Kina, sidomos dy shtetet që mund të adrejtojnë këtë kamp tjetër. Nuk e di nëse mund të quajmë lindje më apo jo. Ka shumë rrugë dhe Pakistani. Po, kjo i referohet votimit për të drejta, votimit ku u pezullua përkohësisht Rusia në OKB, prandaj është kjo lloj harte. Po mund të pushtoni edhe Pakistani këtë doni në këtë lloj harte. Shiko, problemi është ndonjëherë ngatron dhe çështje domethënë për vendet të cilat nuk kanë dhënë sanksione ndaj Rusisë dhe tani duken sikur pozicionohen. Po. Por gjithçka është në zhvillim sipër, sepse në fund fundit është ndryshe Europa, sidomos Europa perëndimore që është edhe ka dhe derivate tjera nga marveshjet ndryshme, duke filluar që nga NATO, dhe që normale që ka një lloj unisoni i cili derivon nga kjo, dhe ndryshe me shtetet caktuara të cilat në vetë vete mund të shikojnë intereset e tyre dhe nuk duan të përfshihen. Da. Sepse ka tjerë për shumë që mund të vendosin dhe indin në këtë mes. Por, është e pa mundur që të ketë një, themi një trekëndësh asaj... Pakistani më ndryshe, por realisht për qështjen e Indis, fakti do më tënë që ishin gatshëm për qështjen e diversifikimit, që gazi të shkonte në Indi. Po, gazi rusë, jo më në Europë, po të shkoj në një zonë tjetër. Në zonë tjetër. Ashtë si se të kërkon dhe shumë në investime. Gazi është gati pa mundur. Se, se tereni nuk e lejon. Jo, kërkon dekada investime. Po, pra, pikrisht. Kërkon dekada investime. Po, në Sturit? Se kjo është, besoj, tema më e rëndësishme për diskutuar. Ndryshe, shiko, ti marim me radhë, sepse realisht, së pari, kjo ka si ndryshime gojgjatë mëdhaja në Europë një. Po? Për herë të parë, kemi të bëjmë atë që quhet riarmatimi Gjermanisë. Dhe kjo nuk është një zhvillimi pakët. Aqë më tepër, kemi të bëjmë me një situatë komplet tjetër. Dhe kjo duket që do të ndryshoj shumë balanca dhe do të cilë do gjatë zhvillime tjera. Në kuadër dhe në varsi dhe sa të zgjasë këtë luftë, duket që Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të jenë të interesuar dhe të shtynë vendet europiane, bashkimit europian, për të krijuar atë që quhet ushtria europiane. Po. Dhe ky është një element i cili do të ketë patjetër zhvillime të tjera. Rëndësishme, po. Vetëm Gjermania tashmë ka hedhur Madi ka shprehur edhe për aspektin tjetër për atë që quhet përcaktimin e prioriteteve veta të sigurisë kombëtare, pra të ketë një qasje të vetën e cila deri më tash ka qenë kondicionuar nga shumë themi marrëveshje të ndryshme që kanë bërë pas luftës dytë botërore. Një pyetje që prek dhe rajonin, nga harta se ne kemi vënë pak këtë hartë edhe për një lloj dëshire, duket që këtu pak nuk ka më ndikim rus. Mund të jetë një rend i ri ku në Ballkan të zhduket ndikimi rus? Ky është një element i cili mund të shkëmbejnë superfuqitë ato që quhen zonat të influencës ose jaltën e re, mund të jetë dhe kjo një lloj qasje apo jo? Shiko, realisht ajo që ne mund përfitonim nga një luftë në Ukrainë. Spicat që ka bërë për pak diplomacia ruse në Ballkan, po, është normale, sidomos duke shfrytzuar edhe antagonizmat e ndryshëm që ka, sidomos shtetet cilat kanë dalë nga luftas, ajo që ndodhi në ish Jugosllavi, normale që ka pasojë gojja të rënda. Dhe pa tjetër që është veshur edhe me interesat tjera dhe me strategjit ndryshme për të ndikuar edhe në mbarvajtjen e rajonit edhe në shtimin e influences. Nuk është një gjë e rastishme, pak në Rusia ka qënë një mbështetëse e Serbisë. Gjithsesi, Serbia në kushtet konkrete, pavarësisht se në teren brënda ka element të cilët e mbështesin apo ka një lloj nostalgjie, themi, për Rusinë,
Serbia sidoqoft në të gjitha rezolutat e ndryshme ndërkombëtare, në OKB e tjerë, ka qenë pro aspektit të rreshtimit me krahun perëndimor. Dhe ky është një element. Mici, po? Po, do më lësh pak të shpjegoj sepse okay, po vetëm që ta përhapja pak bisedën. Po, dakor. Jo, se unë qofse do flas sik për gjeopolitikën, po merrem për këtë po diskutojmë, po. Elementi shtuar është që do të kemi një shtim goxhat madh të shpenzime ushtarake. Po. Dhe kjo duket të kemi një lloj riarmatim goxhat fuqishëm, jo vetëm Gjermania e cila do të ringrihet si një fuqi ushtarake, por për shembull Polonia ka deklaruar që do ta kaloj 2% në vitet në vijim, do të kaloj këtë 3% në si shpenzim ushtarake, duke marrë edhe këto tanket më moderne ushtarake. Polonia ka kaluar tashmë me tanket e reja, e ka kaluar 2%. Po pra, do shkoj këtë 3%, po them, dhe me tanket do më është një element i shtuar. Problemi vetëm i deri tani është standardizimi i ushtrisë për i europiane që është në thelb për të qenë efikas, sepse mund të kesh armë, mund të kesh tanke, por nuk di ti përdorësh. Po. Dhe në këtë aspekt ka pasur, domethënë ka pasur një lloj nxitje nga Shtetet e Bashkuara që do të ndihmojë dhe do të ndikojë pikërisht për këtë lloj standardizimi. Një element tjetër i shtuar, sepse duket sikur është në mbrojtje, por në paktën themi pjesa perëndimore. Por duke parë elementet e tjera të cilat mund ndikojnë tek Rusia, është krijimi i vatrave të reja, sepse Rusia vatrat një konflikti po thua. Po. Ku për shkakun do krijoheshin? Po, së pari kemi Kaukazi. Po. Kaukazi bile mund thuhet që u bë një lloj themi lloj prove, sepse të paktën aty ku kishte hyrë garant Rusia me Armeninë në zonën e Nagorno-Karabakut dhe ku trupat e Azerbajxhanit ushtuan një qytet ku ishin afër një baze ushtarake ruse që ishte në atë vend, por që kryesisht pjesa e atyre që quhen zhvillimeve ushtarake në gjitha këto zona është paksuar për fakt sepse janë përqendruar tashmë në Ukrainë. Dhe kjo solli një alarm në Moskë. Një alarm i cili në një farë mënyre filluan të në korridore diplomatike filluan të akuzonin dhe Turqinë që mbase kanë nxitur ajo këtë lloj, domethënë duke pasur një lidhje të ngushtë të Turqisë me Azerbajxhanin. Turqia ndikoi që trupat tërhiqeshin dhe realisht aty është një pozicionim, pra ka ardhur në pozitat e mëparshme, aq më tepër që Turqia ka marrë një rol që ka vënë dispozicion pozicionin e ndërmjetësit midis Ukrainës dhe Rusisë. Turqinë ku e shikon këtu për ta? Por ajo çfarë po ndodh paktën në Kaukaz, ka një mënyrë për shkakun se është çështja e Gjeorgjisë për punën e Osetisë. Atje dhe problemi deri tani Gjeorgjia ka qëndruar mjaft pasive, nuk domethënë çështjen e sanksioneve ka qenë neutrale. Dhe duket që ka mbajtur një pozicion pasi normale e ndjen trysnin e Rusisë. Gjithsesi, në zhvillime të ndryshme, se ka forcat brëndshme cilët thonë që duhet ta shfrytëzojmë këtë situatë që është krijuar në Ukrainë për të përfituar territoret e humbura pas ndërhyrjes së Rusisë. Okay. E rrezikshme është në këtë zonë është përfshirja e Iranit, i cili po tregon një interes të shtuar për të përfshirë në zonën e Kaukazit, okay, për faktin sepse në Azerbajxhan dhe sidomos ke pjesa aty është ngritur dhe një bazë logjistike izraelite, të cilën ato shikojnë gjithmonë me një lloj kërcënim dhe kjo mund ta bëj diçka shumë më të koklavitur lidhur me një lloj incidenti të mundshëm që mund të ndodhë. Okej, Mici,
Vetëm sa më edhe më konkret, harta mund të jetë. Harta ka shumë kontrast, po vërtet nuk ka kaq shumë kontrast. Nuk ka kaq shumë kontrast. Ka shumë gjyra. Tani po krijohet një rend i ri ku SBA me perëndimin nga një anë që di në një farë mënyrë ku rendi është paraqitur që ka qenë. Rendi është paraqitur. Po çfarë ka ndryshuar? Jo, se nuk kemi patur për shembull aleat kaq të ngushtë Rusinë me Kinën. Nuk janë akoma, nuk janë. Nuk janë akoma. Jo, jo, nuk janë akoma. Nuk janë, kemi hezitim shumë të madh të Kinës. Jo, edhe të Kinës. Mbështet tek mbështetja e pak kufishme, pak kufi me mikun e tij apo me vendin fqinj. Kina do e brojëriste, qofse do e brojëriste pushtimin e Ukrainës, qofse do të ndodhë për 2 shtetëtor. Vërtet për 2 shtetëtor. Sot situata është më e komplikuar, Kinës nuk i intereson çmimi i lartë i karburantëve, nuk i intereson rënja ekonomike e perëndimit. Që është tregu sa kryesor. Okay. Janë ndryra gjëra. Ka faktor tjerë, sepse ka i kontrat me qytetarin e vetë, pra ku ka një rritje GDP e për 7-8% vit, që dhe ka stabilitet brëndshëm. Nuk i intereson destabilitetin. Kjo është arsyeja parë. Pra, Kina nuk është aq e kuqe sa duket në hartë. Mm-hmm. Përsa i përket supremacisë, për mendimin tim, kjo është një luftë për supremacisë dhe për dominimin botëror. Për dominimin botëror nuk ka vend për dy. Ka vetëm për një. Ka vetëm për një. Pra Rusia çfarë provokon? Rusia tentoi të ishte faktor, por Rusia ka humbur me ngjarjet e fundit, ka humbur vendin e vet si faktor dominant. Patjetër është faktor shumë, do jetë gjithmonë faktor i rëndësishëm, është vend shumë i madh me shumë burime natyrore, me 5000 bomba bërthamore, patjetër. Për herë të fundit mos gaboj, Trump me Putin, çfarë diskutuan? Diskutuan edhe për këtë hartë të re apo jo? Në mos gaboj në Helsinki Putin nuk i diskuton qëllimet e veta. Po. Me asnjë, me qëllimet e Putin nuk i din askush. Po. Por Rusia mbas sa luftë do dali e dëmtuar shumë ekonomikisht për dekada që vijnë. Dëmi ekonomik do jetë për dekada, pavarësisht burimeve natyrore dhe dëmi po ashtu dhe me një fuqi ushtarake e cila do duhet ta rifreskojë dhe ta rindërtojë paktën për një 10 vjeçar. Ka humbur shumë mjete, ka humbur shumë prestigj, ka humbur shumë moral ushtria ruse. Dhe pozicioni i saj në botë do jetë shumë më i zvogëluar se ç'ishte para luftës. Patjetër sot edhe Europa është ka lakun fyt me gazin, me hidrokarburët, kryesisht gazi është problemi kryesor. Dhe kjo sjell edhe një përçarje ajo që ne e perceptojmë si përçarje të Europës, por në fundit janë ato interesat sepse gjithë demokracitë përfshirë e Shtetet Bashkuara varen nga vota dhe vota varet nga çmimi i karburantit tek pompa varet nga tregu në është një ekuilibër shumë delikat që perëndimi patjetër duke mbajtur qendrimin e vet gjeostrategjik ushtarak, po ashtu dhe të balancojë edhe kërkesat e qytetarëve. Pra, vetëm me një fjali shumë shkurt, kush është aleati kryesor i Rusisë sot? Një nga shtetet që le të themi është siç është Anglia për Shtetet Bashkuara të Amerikës, për shembull, nuk ka. Putin është i vetëm. Sot Putin është shumë vetëm. Është lojtar i vetëm. Është shumë vetëm se ç'ishte para se shembull nuk është një fuqi. Qofse ne do quanim, qofse do quanim për fuqi si India, si Kina, jo, nuk janë gjithë janë oportunistë. Dhe India, vota e Indisë shumë interesante. Po presin si do përfundohet, si do zhvillohet. India, për shembull, vota e Indisë është shumë interesante. Pse është vota e Indisë interesante? Sepse për shkak po themi konfliktit me Pakistanin dhe mbështetjes që Pakistani kanë pasur nga Shtetet e Bashkuara gjatë prej dekadave, India pjesë më të madhe të armatimit prej dekadash e ka të importuar nga Rusia. Dhe sot India dhe ka dhe një aleancë bashkë me Australinë, Shtetet e Bashkuara. Po merr armatim nga Shtetet e Bashkuara India tash. Jo. Sot akoma flitet pardje ka pasi telefonat Biden. Po i ka marrë, i ka marrë. Do shumë dekada për ndryshuar armatimin në një vend, do shumë dekada. Po 5 vjet i ka filluar. Sepse Pakistani është aleat shumë i ngushtë me Kinën. India s'mund bëj ndryshe. Mund bëj dhe është krijuar aleanca kuadri për mbrojtjen e Amerikës. Drejt Amerikës, por heziton për të mbajtur qendrim të qartë. Për sa i përket tre gazit apo naftës nuk është gjithë do bëni oportunizmin, do përfitojnë nga momenti, por nuk janë strategjisë të ndryshme dhe këtë e dinë gjithë. Okej. Okay. Do ta jap sa të sepse s'kanë fol. Po, ju dhe Akle. Denis, deri tashmë ne kush është rendi i botror? Ne diskutuam me pasion të madh për rendin botror. Po.
mos harrojmë se jemi një vend i vogël me sipërfaqe dhe popullsi të vogël. Ja ku jemi, s'dukemi fare. Po pra, nuk mund të ndikojmë ne ndryshojmë asgjë në rendin e ri botror. Ne jemi pjesë, duhet jemi pjesë e qëndrueshme e kësaj pjesës perëndimore. Ja pra, unë e përmenda, këtu jemi po pra, e kësaj pjesës perëndimore. Dhe fuqitë e tjera të mëdha, fuqitë e tjera të mëdha të botës së tretë, le të veprojnë si duan se për ne e pak rëndësi ka. E gjithë çështja që unë realisht me rakosem dhe jam i sigur të gjithë ekspertët e sigurisë sot në vend dhe janë shumë, janë të merakosur për pozicionin ton, për mundësit reale tonat për të pasur vend dinjitos në këtë aleancën e madhe. Ajnë të ndërruj pak tur, në qovë se kjo është një zonë e mbrojtur e sigur, të atër pyetja është të që këta ekspertët të tjerë, pse duhet të armatosemi, se armatimi kërkon para. Atër e Gjermania po armatoset shumë fuqishëm. Gjermania ka tjetër rol në botë, nuk është roli që kemi ne. Rol mbrojtës. Rol mbrojtës ka, sepse në vetë vetë e NATO-a, po e shofim konkretisht ashtu me Ukrajinën. NATO ka rol mbrojtës, se po të kishe rol sulmus, do kishe fut trupat në Ukrajinë, për të përgjigje agresionit. Po ka rol mbrojtës. Atere, me që ka rol mbrojtës, pse po armatosët Gjermania? Përse është armatosur, e ri armatosur e gjithë linja, përse Suedia në 2017 që është 300 vjet vend neutral ka shpallur detyrimin shërbimin e detyrushëm ushtarak, Suedia 300 vjet neutral që në 1709 kur dështoi me pjetrin e madh të Putinit ka qenë neutrale. Në 2017 ka kërkuar, po, mobilizon e qëtë, po, duka ja. Shërbimin e, ligjin e shërbimin të turë shumë shtarak. Atere, përse këto armatosen, janë shtete mbrojtës, kanë doktrinën mbrojtëse. Përse ne jo? Përse ne të mos jemi dinjitos në këtë aleancë, duhet atë dini që kapacitetet tona u shtarake janë shumë të limituara, për të mos thënë fjalë të tjera, më rënduese. Më të rënduese, po. Atëherë ne, si shoqëri, duhet të ndjekim konceptin e të pasurit siguri të plot. Siguria, një pjesë është nga të qenit të NATO, dhe pjesa për mua kryesore është nga të qenit të fort vetë ne. Të përgatitur, oke. Të përgatitur vetë ne, sepse ju po e përsis dhe njerë, nuk mund të vritet ushtari grek, karadez, italian, në ku di unë qëfar, për Shqiprin, po nuk u vra në djem ton për të mërojt vëndit ton. Mos haroni, historia botërore ka treguar që asë një aliancë politike ushtarake nuk është e përjetëshme. Edhe nesër, unë shpresoj që e nesëmja që duhet klasë unë mund tjetë pas 100 vjetësh, por nesër, ne do t'jemi komplet të pa përgatitur në qofë se nuk e nisim sot rjermatosin e vëndit tonë, me plan 10 vjeçar, në qofë se nuk e nisim sot edukimin e shoqërisë shqiptare me sensin e të mbrojturit të vëndit ton vetë ne. Pastaj vjen NATO-a. Ne, pastaj NATO-a. Akle, ndani këtë doktrinë? Po, oke, dakord, pastaj do t'ja, po. Po, të them edhe unë dy fjallës. Pa tjede, për rendin e ri botëror. Po, rendin e ri botëror. Unë duhet të them që si do që shkoj puna, cilët dhe tjetë rezultati i luftës, Putini e ka humë luftën. Putini vetë është i vetëmuar. Unë nuk shonë një aliancë të Kinës endë me Federatën Ruse, me Rusinë. Pavarësisht të një ujdijet të më hershme të Erdoganit me Putinin, e angazhimit ti për pacën, unë e shofë Erdoganin të reshtuar tek
perëndimi, po, sepse s'ka asnjë rrugë tjetër. Shtetet Bashkuara të Amerikës mbështeten opozitën në Pakistan. Para 3 ditësh është rrëzuar Imre Khan, kryeministri miku më i ngushtë i Putinit. Aty do të vijë një qeveri pro-perëndimore, e mbështetur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë shoh një angazhim të madh të Anglisë. E pam kryeministin që shkoi i pari në Kiev. Dhe nëse jemi këtu edhe tek vetvetja, parë ishin anglezë që erdhën në qershor të 99-s në Kosovë. Në Kosovë. I pari ishte kryeministri anglez që ata janë gjithmonë edhe në Irak, ata u futën të parë në teren, kështu që dhe, ata e kanë misionin e të parë. Dhe shpresoj e besoj, jam besim plot që luftën do ta fitojnë Evropa, Shtetet e Bashkuara. Ta ju thoni që bota do të vazhdojë të jetë unilaterale, jo bipolare. Jo bipolare. Tani të kthehemi tek Ballkani. Tashmë pas zgjedhjeve, sepse Putini është përpjekur që nëpërmjet Bosnjës do dikut dhe nëpërmjet Vučićit të destabilizojë Ballkanin, edhe nëpërmjet frymës ruse në Maqedoni, që kemi ezaruar në emisionet e kaluara, pra qëndroi qeveria pro-perëndimore në Maqedoni. Po. Tash pas zgjedhjeve në Serbi, Vučić është i detyruar të largojë Ivica Dačićin e Aleksandar Vulinin. Ministrin e policisë i thon ata, po i themi ministri i brendshëm. Vučić është i detyruar të ndryshoj kahjen e orientimit, pra të jetë drejt perëndimit dhe të bëjë një qeveri me pakicat. Qeveria në Malin e Zi së shpejti Abazović, përfaqësuesi shqiptarëve, do të thënë, do të marrë vetë besimin në parlamentin e Malit Zi. Po. Qeveria e Malit Zi ka përzën 4 diplomatë rusë nga Malizi dhe Ballkani, tashmë pra nga Ballkani Rusia është tërhequr dhe dominanca e Shtetit të Bashkuar të Amerikës është e fuqishme dhe unë shpresoj besoj që me seriozitetin që ka marrë tashmë Shtetet Bashkuara të Amerikës do të kenë influencë maksimale në Ballkanin Perëndimor, edhe këtu në Shqipëri dhe në Kosovë. Për të kthyer tek Macroni, Macroni ka patur një qendrim të dyzuar. Po, nuk ishte në akord 100% me Joe Biden, i cili akuzoi për genocid Putinin, po, dhe i vuri edhe, po i themi emrin apo mbiemrin, kriminal lufte, si duhet t'ja themi. Por besoj që ka bërë për taktik, për shkak se është në zgjedhje, është në raundin e dytë të shkon me Le Pen. Le Pen ka deklaruar se nëse fiton ajo, do ta tërheqë Francën nga Alianca Euroatlantike e NATO-s. Unë besoj, shpresoj që fiton një mandat tjetër Macroni. Po, patjetër edhe nga vota duket sigur është i sigurt të rikonfirmojë. Dhe pas tërheqjes se Angela Merkel, tash Macroni është një lojtar i fuqishëm i Evropës, e besoj se do të jetë në unison në njëtën platformë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Okej, Nesturi? Shiko, tani janë dy aspekte të parë të gjërave. Dhe se si po ndikon e gjitha kjo lufta në Ukrajinë. Në aspektin ekonomik dhe në aspektin ushtarak, geostrategjik them. Në aspektin edhe ekonomia lidhet me këtë, pa dyshim, por në qofë se marim në ngusht në aspektin se si do të ndikoj kriza, mungesa e lëndëve të para, gazi, energjia, që do të kërkojnë kohë pikërisht për të krijuar ato që quhen mënyrat e reja dhe diversifikimin, pra që të mos ketë sens varësie nga një burim i vetëm, siç mund të jetë Rusia, kjo normalisht që kërkon kohë dhe nga ana tjetër do të kërkoj, ka dhe një kost. Ka një kosto i cilën vetvete, sidomos ngritja barrierave gjithmonë është një element i cili ndikon që të rriten çmimet, pasi nuk do të kërkohet për shumë të merret të zëm kjo shishja në Kinë apo në ku është më lirë. Po do merret në, do bëhet, do prodhohet në Europë. Në një farë mënyre, kjo e umbet pak a shumë atë që quhej dikur, po shikohet me një sy tjetër dhe me strategji të reja, pavarësisht ka luftë apo s'ka luftë, por në atë se si do të jetë bota nesër, ku ajo që quhej ekonomia globale, apo ekonomia e lirë, dhe hapësirat e lira globale, nuk do t'jenë më, nuk do funksionoj më kështu.
pra, pra në këtë luftë merr goditje globalizmi, po thua. Pikërisht. Pra kemi një hapësirë që mund të quhet Evropa Perëndimore, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendet të cilat janë atashuar me të, të cilat do të krijojnë, mund të themi një lloj tregu në vete dhe mundësisht të jenë të pavarura nga sensi varësisë them. Nga lënë të para, po nga prodhimet të këtyre vendeve tjera. Dhe kjo padyshim do të sjellë kosto. Po. Po ashtu edhe vendet e tjera, për shumë, prandaj e tha që kolegu, domethënë për çështjen e Kinës. Se vërtet ne po zhvillohet lufta në Ukrainë, por fuqia e barutit e vërtet është në paqësor. Atje është problemi i madh. Problemi që mund të bëj, domethënë që të kemi një luftë në rang më global. Pra Ukraina nuk do ta çojë botën në një luftë të tretë, por mund ta çojë paqësori, po thoni. Frikërat e para, domethënë sepse ne po shikojmë dhe pozicionime vendeve të ndryshme, tregojnë që Ukraina, pavarësisht se po vuan vet, nuk i dha shansin Rusisë që të luaj me në një nivel tjetër, të themi. Por e përqendroi gjithçka, domethënë dhe forcën e saj pikërisht mbi Ukrainën, por që tregoi që ka dobësi. Rusia e vetme, domethënë nuk mund të quhet një potencial. Dhe realisht gjithmonë një sy e ka pasur nga Kina. Po pse Kina nuk e ndihmoi? Kjo është pyetja. Kjo, po shiko, kemi apo ka interesa të tjera? Kemi të bëjmë me dy perandori që kanë dhe interesa të ndryshme. Okay. Që kanë edhe historikisht kanë pasur përplasje dhe divergjenca gozat më dha me njëra tjetrën. Që thotë Nesturi, të dyja komuniste. Edhe kur ishin edhe komunistë. Që thotë historia gjithnjë ka vlerën e vet. Pa dyshim që po. Dhe ky është një element. Po ta mbajmë mend çështja e trisnisë së Putinit mbi Ukrainë, filloi pikërisht atëherë kur ishte rritur tensioni për çështjen e Tajvanit. Dhe kjo, domethënë, duke sikur Putini deshte ta shfrytëzonte këtë gjë për të arritur qoftë një marrëveshje, gjë e cila nuk i dha si shans. Okej, okay, shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish. Rikthehemi sërish në transmetim të Drejt për Drejt, përpara se të vijojmë te ky diskutim për sa i përket rendit të ri botror, kemi përgatitur edhe një material që në fakt është një vëzhgim që ka bërë këshilltarja e ish presidentit amerikan Trump gjatë takimit ku ajo ka qenë e pranishme takimit mes Trumpit dhe Putin, ku Putin është si pas saj të regohet shumë rigoroz duke mos prekur fare asë filxhanin e çajit që kishte në tavolin për 2 orë, që si pas këshilltarës e Trump të regon një loj paranoje që ai kishte se mos helmoj nga njerëzit e ti. Leta ndjekim të kronikë dhe rikthejmë. Putin nuk është një super njeri si që ne imaginojmë. Kështu e një se rëfimin e saj është këshiltarja për sigurin kombëtare të shtëpisë së bardhë në kohën e Donald Trump, teksa ka zbuluar edhe disa të fshehta për presidentin rus. Për Fiona Hill, Putin është i fiksuar për sigurin e ti, a i sakur nuk pi ujë në një tavolin zyrtare. Ndoshta kjo, sepse disa prej kundushtarve të ti janë helmuar në këtë formë. Kam pasur mundësin të avëzhgoj Putin nga afër disa herë. Për shembull, mbaj mend që isha ulur jo shumë larg tij në një dreg zyrtare. Më bëri përshtypje që ai nuk piu asgjë, nuk e priku kurr filxhanin e tij, nuk e di nëse kishte ujë apo çaj, ka rrëfyer Hill. Një tjetër detaj që Hill zbulon është se Putin mban syze por refuzon që të dalë me tonë në publik, pasi ka frikë se mos përcjell në opinion shenja dobësie. Gjithashtu në atë rast vura re se si kishte përpara një fletë letre me shënime të shtypura me karaktere jashtëzakonisht të mëdha. Putin mban lentet e kontaktit, por ai nuk dëshiron që kjo të bëhet publike, ndoshta sepse ka frikë se mund të përcjellë një mesazh të gabuar, një ndjenjë ndopsie në opinionin publik, u shpreh ish këshilltarja e sigurisë. Putin mban rreth vetes një grup shumë të vogël bashkëpunëtorësh, dhe këta nuk janë oligarg, siç shumë mund të mendojnë, por njerëz që janë të lidhur shumë pas Rusisë, por edhe pas tij. Putin jeton në një flusk i rrethuar nga një grup i vogël bashkëpunëtorësh. Këta janë njerëz që nuk kanë investime, nuk kanë interese jashtë Rusisë. Ata janë të rënjosur thellë në vendin e tyre dhe të gjithë shumë të lidhur me Putin. Kjo është arsyeja se pse është e vështirë të imagjinohen ndryshime në pushtet në Moskë, ka përfunduar Hill. Mizi, ky është njeriu që po shkakton gjithë këtë
shqetësim për botën, por është njëri që do të arritë të triumfojë nesër apo jo? Të parë, historia ka treguar që diktatorët e kanë fund gjithmonë në fund. Nuk zgjasin për jetë. Zakonisht kanë fund tjetër. Deri ditën dhe natyra e diktatorëve, ka qenë diktator politik, ka qenë autokrat, pra kanë quajtur kasap, pa fund. Natyra e diktatorëve është deri në fund janë shumë të kisha. Deri në fund, te me Gaddafin, e njëta historike me Qerin, me Qerin, ka deri ditën e fundit janë shumë me Stalinin. Do të ndërpres pak se më duke se keni problem me mikrofonin, sa ta rregullojmë. Po, mbetim te ky moment, zot Çuko. Atë si Putinin le t'ja lëmë Bidenit dhe të tjerëve të merren. Unë mendoj që më mirë le ta shiftim diskutimin tek vendi jonë. Kemi krijuar, kemi një fat të madh. Jemi pjesë e aleancës NATO-s. Kjo na jep siguri të plot për momentin që po jetojmë, po kalojmë, por kjo duhet ky moment që po jetojmë dhe po kalojmë duhet na shqetësoj jashtëzakonisht për të ardhmen, të afërt dhe të largët. Duhet dini që krijimi i kapaciteteve mbrojtëse ushtarake, nuk është çështje e momentit. E sot Gjermania dhe po diskuton si do t'i harxojmë ne 100 miliard euro për të forcuar kapacitetet. Ata i kanë dhe nuk din si t'i harxojnë. Ne nuk i kemi. Po si t'i marim, pra? Duhet i kemi, kemi rezerva këtu dhe duhet që të mendojmë për 10 vitet e ardhshme. Asnjë nuk e parashikonte para 10 vjetësh që do të krijojë kjo situatë në Evropë. Mos harroni, distancat midis Ukrainës dhe nesh janë të vogla, nuk janë shumë dha. Për teknologjinë e sot me ushtarake, distanca 1500 km, 2000 km është e vogël. Një raketë. Ka raketë me rrezet të tillë? Shumë më tepër. Se sa 1500. Këto raketat kruajtëse që po përdor Rusia kanë deri 3000 km distancën. Kështu që ne duhet mendojmë si shoqëri në radhë parë e theksoj si shoqëri duhet të mendojmë seriozisht për të ardhmen, për sigurinë tonë të ardhshme. Edhe unë mendoj që shoqëria duhet të bindet dhe të ndërmarë iniciativa, pastaj qeveria, qeverit s'ka rëndësi, sepse është kohë gjatë që ne duhet të edukojmë shoqërinë tonë për të krijuar një siguri të shtuar, shumë të shtuar. Kjo kërkon para. Por do dhe debat publik, po thotë. Do debat publik, kërkon para, por jam i bindur që ekspertët janë të bindur për këtë që po them unë. Ekspertët e sigurisë. Duhet që të shtojmë sigurin, duhet të shtojmë kapacitetet tona ushtarake, duhet të krijojmë plane mbarë kombëtare për riarmatosin e ushtrisë, për i futin e frymës, të frymës jo militare, po themi për shmangen e frymës pacifiste që është futur tek ne nga 91-shja deri tashti. Du të jetoj me situatat, ka një sër masash, një sekondë, ka një sër masash, futja shërbimi dërtuar ushtarak, krimi i forcës rezerviste, shtimi minimalisht atë që kërkojnë siguria, ja ta bëjmë debat sepse Ervini me kam bindin që është i frymës pacifiste. Je dakord? Jo, do të mos shpërish pacifiste, po racionale. Racionale. Patjetër siguria është shumë e rëndësishme, po siguria ka shumë dimensione. Nuk ka vetëm dimension ushtarak, pra armatim. Nuk ka vetëm dimension armatim. Ne nuk e sigurojmë dot pagat akoma. Pagat e shqiptarëve dolën drejt diellit para një viti, kupton? Jemi ke informacion, nuk kemi sigurinë e informacion të parë. Kthehemi ke gjërat bazike, pa shkuar tek siguria ushtarake. Unë nuk e di është legjenda apo jo, po kur Churchilli diskutonte me Stalinin për fatin e Polonisë, ai e kishte pushtuar Polonin, Stalini, kur përparonte drejt Berlinit. Dhe Churchilli, nga që përpiqet të nxirrte argumenta, tha, ore po shiko se
do kemi kundërshtimin e papës se ata janë katolik. Dhe ai u përgjigj, sa divizione ka ky papa? Po pra. Atëre, po pra, sa divizione mund kemi ne gjithsesi? Jemi në drejtimin fuqia e vetmja monedhë shkëmbimi në marrëdhënie ndërkombëtare dhe diplomatike është fuqia. Sa fuqi ke, aq i fortë je. Jam shumë dakord me këtë. Fuqia vjen fuqinë ekonomike. Ne gjëja e parë që do të bëjmë fuqinë të studizojmë ekonomikisht. Nuk e ka Rusia fuqinë ekonomike. Pikërisht prandaj po fuqinë ushtarake që të përpiqet të ndryshoj rendin ndërkombëtar. Po e ndryshon, e ka ndryshuar tashmë. Dakord pra. Por ne nuk mund të kemi dot një ushtri të fortë pa një ekonomi të fortë. Nuk mund të kemi siguri pa ekonomi të fortë. Ekonomia duhet të jetë aksenti, duhet të jetë kryefjala e këtyre dekadave të ardhshme. Qofse ne nuk bëmi vend me minimalisht 10.000 apo 15.000 dollar për kapta, që ti jemi po themin lidh me vendet e Bashkimit Evropian, nuk do kemi dot buxhete për armatime moderne. Një, të kuptojmë, një enlow, një raketë enlow kushton 80.000 dollar. 80.000 dollar për shkatruar shpeshherë një tank 5 milion dollar. Jo, një tank po shpesh herë dhe një kamion çim. Sa bën raketë 80 milion? 80.000 dollar. Vetëm një prell. Vetëm një prell bën 80.000 dollar. Pra, armatimet moderne të kohës sotme kushtojnë dhe që ti të kesh mundësi. Ne duhet të shohim doktrinën. Ne duhet të zhvillojmë ekonomikisht. Ne nuk mund të bëjmë ushtri moderne me 4.000 dollar për kapta. Ne duhet të krijojmë kapacitete minimale mbrojtëse që doktrina e shkurajimit e ati... Nuk po them që është e paralizueshme. Nuk po them që është e paralizueshme. Po, ti duhet ngresh, duhet ndërtosh kompleksin industrial ushtarak. Kemi ne fuqi të bëjmë kompleksin industrial ushtarak. Po jo, mëse nuk bëhet fjalë për kompleksin industrial. Bëhet fjalë për të krijuar kapacitete të nevojshme ushtarake, luftarake, në mënyrë tillë që doktrina jonë e shkurajimit ta detyroj agresorin kushdo qoftë ai, të mendohet. Dhe jam i bindur. Do të marr vetëm një shembull. Shumë interesant. Luftuam ne shqiptarët. Janë investuar në Afganistan për ushtrinë e Afganistanit 1 miliard dollar. Po, 1 miliard dollar. Po, qoftë se do marrësh Afganistan. Vetëm vitin e fundit. Por ne shqiptarët bën gabim. Fal pra një sekond. Janë investuar para pa fund për ushtrin Afganistan. Dhe nuk qëndroj dot një ditë. Një ditë nuk qëndroj. Pra nuk është çështje vetëm sa armatime, sa helikopter, sa tanke. E grita këtë çështje më përpara dhe thash, fillimisht duhet që të edukojmë shoqërinë shqiptare për domosdoshmërinë e një ushtrie. Patjetër, për këtë jam. Patjetër. Patjetër. Edhe Ukraina sot që po reziston sepse dinjitoze për NATO-n. Okej. Dhe për vendin tan. Ka moralin dhe pastaj haklej. Po. Sepse sot zoti Çuko. Fatkeqësisht jemi në limitet bazike të kapaciteteve. Kemi ushtri fare po thonë këto po thua. Okej. Nesturi. Patyshim që kjo temë, sepse letja hedhim kryeministrin si diskutim këtë tek këshillimi i radhës kombëtar, a duhet kemi ushtri apo jo? Ose a duhet të rrisim armatimet? Ushtrisë si po diskutohet në Itali sot, është një nga debatet kryesore në Itali. Po. Pra, nuk është vetëm thjesht me i futën kazerm. Po, patjetër. Ktu është problemi që shtrohet bësh një ushtri funksionale, ushtri me kapacitet të kufizuara, sepse aq fuqi ke. Pra, për territorin dhe popullsinë tonë. Kjo kërkon. Kjo kërkon një debat gjerë dhe një studim të thellë për mënyrën se si do arrihet, sepse vërtet ne themi që Gjermania hedh 100 miliard euro për riarmatimin e saj, por mos harrojmë faktin tjetër që këto janë paratë cilat i hedh për ekonominë e saj. Sepse duhet ta dim që ka një industri lufte shumë fuqishme dhe kjo është një element i shtuar që do të ndikoj direkt bile mund të shtoj prodhimin vend të ardhurat e njerëzve dhe ndeshme. Ne thjesht do importojmë. Ne jemi thjesht mënyrë për të mblet para për të shpenzuar për ushtrin. Ky është një element... Se ne kemi industri ushtarake, mjafton vetëm municionet të shesim ne të asaj industrisë ushtarake, të vëmë përdorim, ne s'kemi nevojë të marrim para të tjera. Mund tjetë një ekonomi që është vetë... Pra, qofse ti arin të bësh gjëra, për mirë, qofse të flasim për kapacitetet ushtarake, të vogla, unë jam dakord, por në mënyra e militarizimit, aq më tepër që mund thuhet për shoqërinë, për këto gjërat e tjera, për të parë
në sensin që ti shikojmë në syrën e topit, në shenjezën e topit e tjerë e tjerë. Nuk është paket e i kaluar. Për mua është paket e i kaluar kjo. Gjithsesi, në aspektin e NATO-s, Shqipëria duhet të përmbush detyrimet e saj dhe këtu kemi të bëjmë me atë që quhet standardizim. Pra, ti mund të ngresh, mund të marrësh ushtar, mund të marrësh dhe armatim, po ajo kërkon një cikël të tërë të lidhjes pa fund zinxhir, qoftë pilotëve, qoftë tankistëve, qoftë atyre këmbësorëve apo gjitha sferat që përmban ushtria. Por je për të rritur nivelin e financimeve për armatimet? Padyshim që po. Pra ka ardhur koha që ne ta rrisim, ta çojmë 2%. Ne kemi qenë që kishim ushtar me kapot dhe me atletë, se nuk ishte këpuc. Tani ne duhet i pranojmë këto gjëra, nuk duhet të jemi në ato nivel, absolutisht jo. Fakti tjetër është në aspektin, mendoj që Shqipëria mund të jetë një element tjetër, sidomos në aspektin logjistik, dhe vënë në dispozicion sidomos të elementëve tjerë që mund të jetë në bashkëpunim dhe nuk me vende tjera të NATO-s. Ne kemi breakdet, kemi pozicion strategjik shumë të fuqishëm, shumë interesant, dhe kjo na bën pikërisht që jo këto thjesht të jenë pjesë si domen një shteti, aq më thepi shteti vogël, por të jenë si pjesë përbashkëta dhe me aleatët tanë. Pra, kemi të bëjmë, jemi një lloj realiteti të ri, që gjithsesi ne nuk se paktën themi momentalisht dhe kjo është një hapësirë e re e cila na ka siguruar futja në NATO edhe vendet e tjera që na rrethojnë. Ne jemi pjesë të një organizate dhe të një anësie, themi. Dhe kur po flisim që parë, domethënë lidhur me çështjet e tjera, ne kishim një konflikt të afërt e kishim në Prag, sidomos për plasjet midis Greqisë dhe Turqisë, ishin elementi cilët mund ishin shumë shqetësuese. Ndërhyrja amerikane, për të qetësuar gjërat, heqja e mbështetjes për çështjen e gazit që ishte në zonën afër Kipros, mirë thash? Po. Si një projekt i cili mund të prishte ekuilibrat rajonale, ishte një element tjetër për të zbutur. Por, mos harrojmë që prapë rajoni ka gjëra të cilat e ende janë në diskutim në rrjetet e veta. Kemi përfundimin e traktatit Lozanës, që ka të bëjë me çështjen e Dardaneleve, me çështjen e hapësirave vojore, me ishujt që janë midis Turqisë dhe Greqisë. Dhe këto janë, ende jemi në fazën e pikave ku duhet të riajustohen shumë gjëra cilat kanë qenë pretekste për rritjen e një klime konfliktuale që ka shoqëruar këto dy vende në gjatë gjithë periudhës. Kështu që gjithë kjo atmosferë e re, duke krijuar një lloj paqësie pikërisht në këtë zonën tonë, na jep garanci por që ne jemi pjesë jo si Shqipëri, por si pjesë e saj. E saj. Okej. Okay. Haklaj të ky debati, sepse mirë që unë pash njësa nga pyetjet e këshillit kombëtar që në i farë mënyrë ishën dhe pyetjet shumë thjeshta, çdo njeri mbledhës qeveria s'ka nevojë as të pyes fare qytetarët për to, po një debat që po zhvillohet në një shtet mik, fqinj të NATO, siç është Italia, është mirë ta bëjmë dhe ne. A duhet të rishikojmë politikat tona të riarmatimit ose të rimodernizimit të ushtrisë shqiptare? Sigurisht që është e domosdoshme rimodernizimi i ushtrisë shqiptare, por me qenë se jemi të lufta, cili do tjetë rezultati, e theksojme njërë faktin, fundi i Putinit është i pashmangshme. Në vend që Federata Ruse të cilë të denazifikimin Ukrajinës, në fakt do të cilë të kundetën, do të cilë deimperializimin e Rusisë dhe fundin e saj. Rëndësishme është një gjë për ne shqiptarët, si jemi pjesë e platformës geostrategjike të Shtetëve Bashkuara të Amerikës. Ata janë aleatët tanë të natyrshëm. Tani ka dy baza të fuqishme, një në Bonsillin e Kosovës dhe një këtu në Shqipëri. Kështu që siguria kombëtare është e garantuar. Me këto dy baza është e garantuar? Absolutisht është e garantuar. Dhe mbështetja do të jetë e vazhdueshme për kombin shqiptar. Tashmë ka një impendim të jashtëzakonshëm të Shtetëve Bashkuara të Amerikës. Kërkohet me urgjencë futja në NATO e Kosovës. E mendoj se do të ndodhë. Borrell kërkoi që Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria të jenë në qeshorë pjesë e Bashkimit Evropian.
pjesë e hapjes negociatave. Po, pra, bashkimi është në momentin që hapin negociatat, në momentin që hapin negociatat e ke marr rrugën. Ke marr rrugën, po mos ta bëj Serbia ka sa vite në këtë. Shqipëria është në NATO. Po. Mali është në NATO. Maqedonia është në NATO. I bashkuat dhe Kosova dhe kombi shqiptar, pastaj, domethënë siguria është e garantuar. A nuk e ndan këtë edhe kombi shqiptar le të fleri gjum. Jo, kombi shqiptar të mos flej gjum, por kombi shqiptar mos shaj Amerikën. Në vitit 99, të gjithë shqiptarët kërkonin ku është Amerika. Meqenëse jemi në muajin prill, edhe filloi betejë e përgjakshme e çlirimit të Kosovës, ishte NATO-ja, ishin shtetet e bashkuara të Amerikës, që ne do të jemi mirë njësh për çlirimin e Kosovës. Po. Domethënë dhe jemi në 99-ën, po në këtë ditë, me 9 prill filloi betejë legjendare. 23 vite më parë filloi betejë legjendare e Kosharës. Po. Ku dhanë në jetën 113 ushtarë që u fliuan për çlirimin e Kosharës. Ka, ka një drejt një minutë. Që kur thot ushtria shqiptare ka patur armë në atë periudhë dhe madje kishte kontribut edhe në çlirimin e Kosovës. Ta mbylli. Jo, në këtë sens. Ishte një popull ushtar sepse ka patur një angazhim të jashtëzakonshëm për çka sot në Ukrainë. E kemi trajtuar në emisionin e kaluar ti. Po mos kesh armë fare. 30.000 gra dhe vajza kanë ardhur, janë futur në armë, janë rreshtuar në armë në Ukrainë. Ju bëj një pyetje. Nëse do kishte para. Jo, dakor. Sot do të flasim për ndihmën para. Sot do kishim mundësi ta ndihmojmë Kosovën, po sikur të ishte në çast. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne du të jemi mirë njësë, jo të vazhdojmë nga pjesë idejnë darkë, politika shqiptare, të në zhargonin më të turpshëm, ndaj përfaqësuesve dinitos të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Shqipëri, Departamenti i Shtetit Amerikan, dhe deri tek Joe Biden. Pra ne du të jemi mirë njësë, jo tani, po për 100 vjetë ata kanë qenë mbrojtjet apelogit e kombit shqiptar. Pra kanë mbrojt me fanatizm, çështën e kombëtare shqiptare. Dhe tani, ata këtë po bëjnë. Dhe përthënë, kanë një interesim të jashtë zakonëshëm me seriozitetin më të madhë për i kushtojnë vëmendje kombit shqiptar. Tani, të kthejmë të betejë legjendare e Kosharës. Po. Kanë dhënë jetën 113 vjetë. Pra ka qenë një popull, një komb shqiptar, për çlirimin, për realizimin e ndërës shekullore, 600 vjeçare të kombit shqiptar. Por mbështetja ka qenë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Se vë një diskutim, puna është, a duhet kemi ne armët tona apo jo? Armët tona, armë inteligjente të kemi, ekipa po dronet. Ne kemi tanke, kemi anije, luftarake, kemi avion, kemi shumë të thjeshtë. Po pra, kemi të marrim tanke në Rusi, tanke të Rusi, ti nuk e bën fjalë për tanke. Po sigurisht, ekipa çfarë mbështetje ka dhënë ushtrisë Kosovës dhe Shqipërisë? Ekipa çfarë mbështetje ka dhënë Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Çfarë armë deri kanë sjell Kosovën. Nuk bëhet fjalë për pas sisteme sulmuese. Problemi. Fjalë që ne të kemi sisteme minimale mbrojtëse. Bëhet fjalë që të marrim javelinët dhe enlovët. Stingrat dhe sisteme kundërore. Tetët e bashkuara popullsinë tonë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një doktrinë në Ballkan. Që është? Dhe doktrina në Ballkan është lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, i cili çon sigurinë kombëtare. Ndaj, ato kanë aplikuar, adaptuar platformën e shpalljes non-gratave, edhe nga Departamenti i Shtetit Amerikan, edhe nga Departamenti i Thesarit. Balzaku i madh, në ka lanë një postulat, pas çdo pasurie të madhe, është një krim i madh. Dhe krimi i madh solidarizohet dhe krijon krimin e organizuar. A e pave sot, që zotëria nga Bosnia, që doli non-grata, u dorëhoqët nga drejtuesi i jetës publike në Bosnjë. Ishte interesante. Ishte shumë interesante, pra, tha unë respektoj vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe pse ishte fajdor. Edhe dhe tërhiqën nga gjitha funksionet e mia publike. Në Shqipëri s'po ndodh kjo. Po duhet të ndodh. Këtë po them, pra. Këtë po them. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë shumë të vëmendshëm me Dodikun, me atë Asim Galiçi që dha dorëheqje, kanë qenë me Mjalkovin, me Grevskin, të cilët kanë edhe lidhje gjaksore njëri me tjetrin, të cilët janë aktorët, arkitektët e destabilizimit të Maqedonisë, që kërkuan ta përgjakin parlamentin e Maqedonisë. Pra, dhe do të ketë dhe në të ardhmen. Pra, nuk është thjesht mbrojtja me pushk, por është thjesht është platforma, doktrina e hartuar për largimin e elementit kriminal nga politika. Dhe ka një insistim të jashtëzakonshëm dhe një investim të jashtëzakonshëm të Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të larguar politikën e kriminalizuar. E kjo do të ndodhë, pastaj me blejarme, mos me blejarme shkret kollaj, ne duhet ruhemi nga vetvetja njërë.
Okay. Sepse, kur je inkriminuar të kap tjetër dhe përfundon dhe pastaj në hipotekat e krimit ndërkombëtar. Shiko që ndodhë në Itali. Po. Në Itali, për shumëllë, është një problemi ma dhe ka hapur shumë debat kjo çështje. Sepse, shiko... E armatimit. Çështja e armatimit. Për ka ndodhë kjo gjë që pafuqia ekonomike ka bërë domthonjë që shpenzimet e ushtarakëve të ulen. Por kjo nuk ka penguar që shteti her pas here të blej, themi, në prodhim ushtarak, domethënë nga industria e luftës që e brendshme që ta ndihmoi atë, por që gjitha këto shkon dhe i fut në kapanone. Pra, nuk i çon për t'i përdorur ushtria, sepse nuk ka kapacitetet e duara, janë ulur që gjitha këto shpenzime të ndryshme për të përdorur këtë lloj teknologjie të re. Dhe ka shumë gjërat cilat i flejnë në përkapanone dhe nuk përdore nga Austria. Në qartë, gjërat e vjetra. Pra, jo, gjërat e reja, gjërat e reja cilat janë marrë, janë blerë shteti për ndihmuar industrinë e luftës që ka, që është private brenda saj, blenë për shumë pajisje, blenë autoblinda, tankja, nuk e dije, por këto futen në kapanone dhe nuk përdore nga Austria. Ndërkohë që kjo, sepse edhe trajnimi dhe përdorimi janë kosto, cilat nuk duan t'i fusin në shpenzimet e tyre. Prandaj po them që edhe çështja nuk është kaq kollaj. Sepse duhen parë, zoti Çuko, me qenë se jemi drejt fundit, ju, çfarë duhet të ketë Shqipëria, pra? Sepse, tham, avione këto gjëra nuk i kemi fuqin. Çfarë lloj armatimi duhet të ketë Shqipëria, si pas këtë vështrimit tuaj? Në fillimisht, ne si kombë, nuk përflasë si shtetë, se jemi më gjërë, ne du të hekim dorë nga ideja për mua... Naive, le ta qëtë. Naive, le themi që me që jemi pjesë nga letëfen gjumë. E para kjo. E dyta. Duhet që qeveria po në bashkëpunim me gjithë krahët politikë dhe me shoqërin shqiptare, të arëtoj një plan minimalisht 10 vjeçar, pra na i them që në diskutim të hapur... Duhet konsensus i gjërë. Kaloj kjo, qëfar duhet realisht? Qëfar armatimi do të duhet? Atere, letë përdorim NATO para 10 vjetë dhe nëzori konceptin e smart defense. Po konceptin NATO si shë e tilë që letë bashkojmë kapacitetet në drejtimet që mundemi ne, për të rritur kapacitetet e përgjithshme të luftarake. Atëherë, le ta transferojmë këtë në atë smart defense të mbrojtjes zgjuar tonën. Ne nuk kemi fuqi ekonomike për të marrë sisteme shumë të shtrenjta, le të themi aviacion, tanke, nëndece, fregata, etjerë. Por ne i kemi, jam shumë i bindur që i kemi mundësit ekonomike për të përdorur për të përdorur asimetrin në mbrojtje. Në qovë se një avion kushton 30 milion dolar, ne le të blejmë një sistem kundëror asimetrik shumë 10 her, 20 her më i lirë që i bëndëm. Që e shkatron atë. Në qovë se një tank rusë bën 3-4 milion dolar, përndimori bën 7-8 milion dolar, ne le të furnizohemi me këto sistemet që bëjnë 80-150.000 euro dhe me sasi të pranushme parash që ne mund t'i përballojmë, ne të krijojmë kapacitetet e nevojshme luftarake për të shkurajuar këdo e para dhe dyta për të qënë ne për të qenë dinjitoz në alianc, sepse në qovë se konflikti në Ukrainë mund të eskaloj, ne si antarët NATO-s do të tyrojmi që të dërgojmë trupa njërës, reparte të organizuara, ku të kërkoj... Si që kemi bërë në Afganistan... Ka është shumë më ndryshe Afganistani, shumë më ndryshe Iraku, se sa kjo që po... Dhe ne do t'i qojmë njerëzit tanë, ushtarët tanë, bin tanë të përgatitur dhe të armatosur.
ne mund të pretendojmë që janë të përgatitur, po janë të paarmatosur. Kaq. Mici? Kaq e thjeshtë. Në opinionin tim, më shumë se armatimet është ndërgjegja ose ndërgjegja kombëtare. Faleminderit shumë. Spirti kombëtar që kemi ne. Dhe kjo do që fillon që marr arsimin edhe me sa e duam ne vendin tonë. Fillon këtu. Pa moralin e qytetarëve të Ukrainës, pa moralin e fortë, kjo luftë nuk fitohet. Ushtria nuk luftonte. Nuk janë qytetarët e Ukrainës që sot nga IT janë bër komandojnë dron, hedhin bomba, hedhin prella. Pra po thua që larg qoftë dikush po të pushtoj sot Shqipërinë. Jo, në Afganistan. Rinia jonë do ikte e gjitha, nuk e nuk e di. Nuk e di armatën. Luftojmë, le të doj popullit luftojmë. Nuk kemi armë. Ukrainës e pombahet nga populli vet. Kjo do të patyshim ka ndryshim. Në Afganistan, ishte lanë pas një ushtri të organizuar pas ulturojën amerikane, e cili kishte dhe mjete dhe... Po së kishte popullin. Por nuk luftoj fare, u dorëzua dire. Po së kishte popullin. Pra, para fare është një identitet kombëtar i fort, një identitet ku ne mbrojmë vlera tona, ku ne japim vlerave tona, dhe sidomos tek edukimi i rinisë, tek edukimi i fëmijëve, siç bën çdo kombë në fund ditës. E dyta është, jam dhe shumë dakord për Smart Defense. Po qojmë me kujdes lufta që përndonë Ukrajinë. Po përse në Ukrajinë Smart Defense po përdoret? Smart Defense, po bëhet me dronë që janë shumë clear, po bëhet, ma dje përshivet dhe me një sy tjetër tashmë dhe industria e dronëve civil është përdorë jashtë zakonisht shumë, është nga historitë e suksesit të dronëve civil. Jo vetëm për zbulim, dhe për bombardim të tankeve. Një pjesë e madhe e këtyre videove që shohim me tanke të shkatruara nuk vin fare nga dronët bajraktar të prodhuar Turqi. Janë nga dronë të zakonshëm që mund të blihen online, të adaptuar për... Të adaptuar, të adaptuar 50-60 kg, edhe një bombë. Po, ne na duhet e para fare një strategji, jam dakord një djeqare, ku do shkojmë, sa para do argjohen, si mund të argjohem sa më mirë, jam shumë dakord me këtë, po jo të bëmë një vënd militarizuar, pa tjetër ne duhet të kemi, forta speciale duhet të kemi shumë të kualifikuar, e jemi vënd ku mund të kontribuim me forta speciale, dhe ne kemi kontribuar në Afganistan me forta speciale, në misionet të shmetë. Tradita jonë, qindra djeqare, është tradita e këtyre që the ti forse speciale. Ne kemi bërë luft në malj dhe në malj. Kemi bërë luft pritash. Tradita jonë si popull qindra vjeçare. Dhe ne duhet të shtojmë të dyfishojmë, të trefishojmë forcat komando, forcat speciale. Ti paisi me këto dy sisteme që po diskutojmë tashti, që po jenë në Ukrajinë, dhe ne e kryojmë kapacitetit tonë mbrojtës dhe jemi dhe të njëtozë. Shërbimet e inteligencës janë shumë të rëndësishme. Pa tjetër, nuk po hyma dhe se shpjesë e shtetë. Ka që thjeshtë, me nuk kushton. Ne duhet të armatosemi këtu. Pa, këtu e thambra. Pa, që të qlirojmë nga kompleksi i inferioritetit. Së kemi në pra të punë. Jo, kemi këtu. Me atë e kemi të i kaluar, ne kemi kryeministër që nuk e qanë kokën për asë një president, asë një kryetar shteti është në nivel të barabartë. A ishtë përfajsus një onaj. Po s'po flasë për kryeministër, për thashë si kom, du të gjithë... Po s'kemi, ne nga i kujtë kemi, asë nga i afezë, asë nga i francezë, asë... Po pra, qemi kom i vogën, sepse ne jemi kom me historitë madhe. Po pa tjetër. Dhe... Por si që ta, zotit Quku, po së patet qikë forës të merë për ajë tjetëri të merë për parë. Së logaritë një rimër, nuk logaritë një rimër. Me qatë merë për parë. Po nuk po themi në këto kushte, po edhe së të konsideronë asë një tofë. Në këto kushte se përkryojme sindromin e luftës, se përndodhë lufta, për në pushtonë. Kush për në pushtonë? Kush për në pushtonë? Po a kemi thënë që... Letë që e gjumë. A kemi thënë që presidenti serb është nuk i dihet, nesër mund të vijë një nacionalist më i egër se presidenti serb. Dhe çfarë bën presidenti? Serbia që po militarizohet për ditë, nuk po bën rrezik për Shqipërinë. Jo, çfarë bën presidenti serb? Ai president është ky president serb që është tani, ka qenë me Miloševićin, ministri i Miloševićit. E kemi mundur. Me mbështetjen. Kemi mundur që ne. E kemi mundur. Ne mos e fulminatu se është. Po nuk e ke mundur ti, e mundi Amerika, mor Borjoti. Po pra, e mundi Amerika, këtë më themi, po luftën ku shënisi? Shtetet Bashkuara të Amerikës e mbështetën UÇK-n dhe goditën në terren e ka bërë UÇK-ja. Pastaj Shtetet Bashkuara të Amerikës, Aleanca Atlantikut, kanë ngadhyrë mbi ushtrinë konglomerate slave. Por aktet hërike të gjemve dhe të vajzave, të shqiptarë që kanë shkuar në Kosovë, janë aktet që, dhe më thënë, beteja koshares që smëleta mbyllë mendimin, është si beteja e Termopileve.
apo si betejë Qermelas. Aktet e rejik, do më thënë, 2300 metra mbi nivelin e detit, është rrasë e zogu të zëtri. Dhe kanë qenë gjem të vajzë dhe që i kanë bajt pra në kushtet të rënda atmosferike, sepse ndonë që ishte prilla që kishte borë. Okay. Mirë. Dhe kemi triumfuar pra mbi ushtrinë e Serbisë, sepse këtë ushtri, do më thënë, muaj fundi prillit, e muaj maj, dhe me 12 qëshorë, që pastaj kanë gëndyrë ushtria shlimtare, NATO janë bi këtë ushtri, dhe përthën kanë qenë rrëth 78 dit luftime. Po, zganë, kush e pajisi me armë? Kush e pajisi me armë? Kush e pajisi me armë? Arma i vinde nga Shqipëria? Kush e pajisi? Ne, pra. Po, kishim. Po, kishim. Sot nuk e. Kjo është. Nuk e di une, nuk jam. Po, jo, po, të themë, nuk e. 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 Unë nuk e di. Nuk e pajisi. Nuk e di ake. Unë e di që kemi. E di unë, nuk e armë. Nuk e. Sot, unë e di që kemi. Prandaj po grezërin. Nuk e. Prandaj po grezërin të ajde të kemi. Kaq. Oke, faleminderit Zotë Quko për të mbyllur në sturi. Është debat që do kërkoj një përfshirje më të madhe publike, por mirë është që ne ta nisim gjithsesi. Shiko, tema shumë e gjerë. Diskutimi nuk është i dëmshëm asnjëherë. Realisht se tema është kryqëzë e gjerë, në cilën ne u futëm, tani po merrem me pjesën tonë. Por sensi i vënjes funksion të asaj industrie që ishte lidhur me luftën, për shkakun që kanë qenë uzinat që ishin në zonën e skreparit andej, për shkakun mund vjen funksion. Dhe aq më tepër që jo vetëm të shërbej për atë që quhet militarizim, por të jetë diçka edhe për ekonominë. Dhe paktën ato të ardhura mund të shkojnë dhe t'i vishën pikërisht edhe ushtërisë. Këto janë modelet cilat... Tua kompanit private pasaj të futën... Jo, edhe pse edhe shtetit. Nuk jam sukseshme. E ka të regu është modeli ekonomikës të njërë. Tani, unë po them të pëtën qofse bëhet në mënyrë tjilë që t'i shërbej mbrojtjes, kjo është një element i cili mund t'jetë shtuar. Po kësu edhe, unë mendoj për shumë edhe krimi për shumë atyre që mund t'quhet zonat shumë pasha Lemani apo në i vënd tjetër, që të shfrydzohen pikërisht edhe në aspektin tjetër, jo këtë tjetë si bazë, por që mund të kryon dhe si reparte në cilat mund të përdohen aspektet të... Strategjisë ushtarake, përton. Oke. Të strategjisë ushtarake të... Qëfar më përdohesht në Shqipëri, zëtër? Po ti teknologjinë për ta marrë... Gjë mund të përdohesht në Shqipëri? Qëfar armësh mund të përdohesht? Jo, në pasaliman që një përdojsh. Ti blenë nga nga përdojsh. Uzina të ushtarake përdojnë municionin. Zoti, akle, për të blenë nga alatët tanë, që në fundë janë interesuar edhe të qesin armës, në fundë të ushtëria nuk është thjeshtë mbrojtje, është dhe biznes, e di mirë, shumë mirë. Mici, Shëba dhe Rusia janë dy nga eksportusit më të mëdhenjë të armën në botë, edhe Gjermania, që në fundë qofë se kemi mundësi për të blerë armë që na duen, se jo. Qar armë shkishtë Rusia i pamë në luftë në Ukrajinë? Dakord, por mirë është i kemi dhe ne 5 armë, se në qofë se një ushtarë nuk ka armë, për shumë më kujtojtë se ju e mbani më në 94, në kur erdi një komando terroriste greke në sulmojnë në Gjiro Kastër, ushtarë tanë ishin pa armë, ju e dini shumë mirë. Ishte një nga krimet më të mëdha që ishë bërë. Kemi pas, po urdhëri ishte mos kishte armë, e kupton? Jo, mëse, të rikthej kujtesën. Nuk, ajo çështi ishte këshu, ata ishin rekrut të sapo vajtur. Dhe rekrut i sapo vajtur nuk mund të bajtot armën deri sa të kaloj periudën 2 mujore të stërvitjes bazike. Këshu, jo, mëse... Zëtri Nesar, kemi hyrë në luft, kemi fituar. UÇK-ja në Kosovë ka fituar. Asgan, të lutem. UÇK-ja në Maqedoni ka fituar. Dhe në që nga kolega ka fituar. Dëruar të ullët, pjeca Macedonë. Fitusën i kanë ku finat të këndurë. Bala Macedonëse, është ullur dhe është në shkuar Marveshja Orit. Sot, për 20 vite, si rezultat jasë e luftën në Macedoni, pas 20 viteve, është rëzuar monopoli etnopolitik në Macedoni. Apo jo, kemi rrëtë gjysmën e qeverisë e kemi shqiptare, kemi kryetarin e parlamentit e kemi shqiptar, kemi kryetarin e gjykatës kushtetuese, kemi drejtorin e bankës, pra për 20 vite është bërë një përparim jashtë zakonshëm në Maqedoninë, porëzohet monopoli etnopolitik në Malzi, për e parë për vjen një kryeministër shqiptar. Reziku i komit shqiptar është ka veri lindja, jo nga lindja. Kur ka qenë koha, kur ka qenë dëbëzoshme me luftue, ka qenë një kom në armë dhe ka fituar.
Faleminderit Haglaj, besoj të leta mbaj me fjallën e kemi fituar, po gjithsesi bëjmë mirë që her pasere ne t'i rikthemi kësaj temave, ndërkohë nesër besoj kemi me shumë gjasë të rikthemi tek zhvillimet në Partinë Demokratike dhe sot patit disa zhvillim të cilat ne nuk patëm mundësi t'i trajtonim për shkak të situatës në Ukrainë. Falenderoj katër pranimshmit dhe të nderuar teleshikues që na ndoqët, natën e mirë dhe mirupafshim.